Jemi sërish së bashku me maratonën zgjedhore 2023 këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vision Plus. Dhe i pak më parë ishte kolegu Albano Dushi i cili përcolli zhvillimet deri në minutat pak më përpara, pra që shënoi njëkohësisht edhe fundin e procesit zyrtar të votimit në të gjithë Shqipërinë. Ora është 19:00. Në këtë moment ligji parashikon që qendrat e votimit duhet të mbyllen, pra praktikisht procesi përfundon këtu. Sigurisht që mund të ketë qendra në të cilat ka njerëz ende të cilët po presin në radhë për të votuar dhe të cilët me siguri do ta kenë të drejtën për të shprehur vullnetin e tyre edhe pse kanë zgjedhur këto minuta të fundit për të paraqitur në qendrat e votimit. Megjithatë, këtë do ta shikojmë rast pas rasti dhe rreth pas rrethi me korrespondentët tan. Por ndalesën e parë do ta bëjmë me kolegen Enkeleida Mema në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të na dhënë të dhënat e fundit zyrtare që disponon KQZ-ja. Enkeleida, përshëndetje dhe njëherë fjala është për ty për të na treguar një panoramë të dhënave zyrtare që disponon në komisioni. Mirëmbrëma Landi, kur ende procesi i votimit nuk është mbyllur, edhe pse ora ka shënuar 19:00 siç e parashikon dhe kodi zgjedhor, por praktika na mëson që në ato qendra votimi kur ka ende votuesë duan të shprehin vullnetin e tyre politik, kodi na mëson që komisionerët mbajnë shënim emrat të gjithë të zgjedhësve që janë në pritje dhe për të tyre askush tjetër nuk lejohet për të shprehur vullnetin e tyre politik. Do të referoj të dhënën më të fundit nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në lidhje me pjesëmarrjen. Deri më tani Landi, nga 4.497 qendra votimi, të cilat kanë referuar rezultat, nga 5.213 që janë në total, kanë votuar 1.017.217 votues. Pra, e thënë në përqindje, 27.86% e votuesve, e zgjedhësve me të drejtë vote, kanë shprehur vullnetin e tyre politik. Gjithashtu, të dhëna që referon Paisja Epej, nëse brenda kësaj të dhëne do të kishim edhe 702 pajiset e identifikimit elektronik, të cilat deri në këtë orë nuk kanë referuar asnjë të dhënë për shkak të problematikës që kemi referuar më herët, përqindja do të jetë 33.64%. Pra le të bëj një saktësim, Landi. Përqindja pritet të jetë më e lartë nga ajo që kanë referuar vetëm pajiset e identifikimit elektronik, të cilat janë në gjendje pune, dhe nëse kur të marrim të dhënat bashkë që do të referojnë qendrat e votimit ku pajiset e identifikimit elektronik nuk kanë referuar të dhënë, deri më tani pjesëmarrja në përqindje është 33.74%. Një shifër interesante, Landi, që dua të referoj është në tabelën 4, nuk e di nëse operatori mund të më ndihmoj. Dua të kujtoj që votuesit të cilët kanë pasur të drejtën e votës për herë të parë ka qenë 120.000, por vihet re që në këto zgjedhje vetëm 14.707 prej tyre kanë marrë pjesë. Pra një shifër shumë e ulët, një interes shumë i ulët nga të rinjt për të shprehur vullnetin e tyre politik. Dua të sqartësoj edhe diçka, Landi. Të dhënat të cilat unë referuar, kam referuar deri më tani, janë të dhënat të cilat vinë drejt për drejt në kohë reale nga pajisja IP. Të dhënat të cilat referohen në faqen zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve janë më të vonuara në përqindje dhe pjesëmarrje për shkak sepse pajisja IP, e cila jep të dhënat në këtë tabelë të madhe, nuk gjeneron të dhënat sipas bashkive. Dhe rrjedhimisht derisa të dhënat referohen sipas bashkive në tabelën tjetër që kemi referuar deri pak orë më parë, kërkon një kohë relativisht të gjatë. Pra, e dhëna e fundit që referon IP-i është 26.83% nga 979.354 votues që kanë marrë pjesë, është kjo pjesëmarrja në zgjedhjet vendore të 2023-shit. Të vogël, neve dim që në listat e votuesve ndodhen ata që janë në Shqipëri, por edhe ata që janë jashtë Shqipërisë, pra emigrantët, një pjesë e cilëve sigurisht që mund të jetë kthyer në Shqipëri për të votuar. Shifrat të cilat ti referohesh janë në raport me numrin total të personave që janë në listat e votimit apo të atyre që pretendohet që janë këtu që kanë votuar pra? Jo, shifrat të cilat unë i referohem, Land, janë në total të gjithë votuesve me të drejtë vote, qofshin ata me banim në Shqipëri, qofshin ata me banim jashtë shtetit, por duke qenë se nuk e kanë të drejtën për të votuar nga vendet ku ata jetojnë, por duhet të kthehen në vendin e tyre. Pra, në total kemi 3.650.550 votues. Dhe nga kjo shifër, vetëm 994.583 kanë votuar deri më tani. E thënë në përqindje 27.24%. Dhe nëse do të
bëjmë një krahasim me parlamentaret e 2021-shit, ajo që vihet re është që numri i votuesve është shumë më i ulët. Kujtoj që në parlamentaret e 2021-shit numri i votuesve ka qenë 1.600.000, ndërkohë që në këto vendore të 2023-shit kemi vetëm 994 e 583. Pra deri në këto moment, në momentin që të kemi të dhënat të plota nga të gjitha pajisjet IPEJ dhe nga ato të cilat nuk kanë referuar të dhëna në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, atëherë do të kemi një shifër përfundimtare se sa është numri përfundimtar i votuesve nga totali prej 3.600.000. Të cilat nuk i disponojmë ende në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Nëse ja shtojmë dhe të dhënave aktuale që kemi, numri të rritet mbi 1.3-1.4 milion. Cila është pritshmëria? Landi edhe njëherë të lutem pyetjen se nuk e kapa nga fillimi. Pra, pyetja është, kemi disa të dhëna të cilat nuk i disponojmë aktualisht për shkaqe të ti përmende. Në qoftë se do marrim të dhënat që presim, pra nga qendrat cilat nuk kemi të dhëna, bashkë me numrin e votuesve që janë tashmë, që është mbi 900.000, në mos gaboj, a ekziston mundësia që kjo shifër, pra shifra totale përfundimtare e votuesve, të mund të arrijë 1.3-1.4 milion? Parashikimi deri tani shëmoshi neve mund të shkojmë deri në 35% të pjesëmarrjes nga 3.650.000 votues. Pra mund të shkojmë në votues deri në 1.100.000, ndoshta 1.200.000, megjitha këtë nuk mund ta them me siguri Landi, sepse do duhet të presim të kuptojmë se sa votues e kanë lënë për në minutat e fundit për të shprehur vullnetin e tyre politik. Por një gjë është e sigurt, që në shifrat e vitit 2021 në parlamentaret e 2021, 1.600.000 votues nuk do të arrijë. Pra pjesëmarrja do jetë më e ulët. Ndërkohë që ne flasim, procesi ka përfunduar zyrtarisht. Engeleda, megjithatë, cili ka qenë udhëzimi i Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve Celibashi për ato qendra që kanë ende votues që presin në radhë? Udhëzimi i Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve Ilirian Celibashi është që në ato qendra të votimit, të cilët ka njerëz që presin në radhë, komisionerët janë të detyruar që në një listë emërore të marrin emrin e secilit votues. Pasi merren emrat e këtyre, vetëm ata futen në qendrën e votimit, shprehin vullnetin e tyre politik dhe çdo kusht tjetër që vjen pas këtij procesi nuk do të lejohet më të votohet. Në këtë moment qendra e votimit shpallet zyrtarisht e mbyllur. Engeleda, një pyetje tjetër, ka shumë interes lidhur me rezultatin që pritet të dalë shumë shpejt për tre bashki të mëdha të vendit, bashkinë Elbasanit, bashkinë Kamzës dhe atë të Vorës, ku procesi sot ka qenë identifikim dhe votim elektronik. Kur pritet që Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve të shpallë rezultatin për këto tre bashki? Angazhimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në fakt Landi është që rezultati për tre bashkitë, Elbasanit, të Vorës dhe të Kamzës, është dalë 30 minuta pas mbylljes së të gjithë qendrave të votimit. Megjithatë, jemi të mirëkuptueshëm që pas mbylljes së qendrave të votimit, fillimisht pajisjet duhet të nxjerrin, pra të gjenerojnë të dhënat e tyre dhe këto të dhëna më pas shkojnë në KZ-n përkatëse. Nga aty të dhënat referohen direkt në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Pra me gjithë dëshirën e mirë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, mund të jetë 30 minuta pas mbylljes së të gjithë qendrave të votimit në të tre bashkitë ku zbatohet votimi dhe numërimi elektronik, besojmë që brenda orës 21 do të kemi rezultatin dhe fituesit e parë për kryetarët për bashki, por edhe për këshillat bashkiak. Larguar Enkeleda, ndërkohë në paralelisht në linjë kemi kolegen Olta Vlaceri, e cila ndodhet në Kamës, në Mosgaboj. Olta, ka përfunduar atje procesi apo ka njerëz ende që presin të votojnë dhe në këto minuta të fundit? Përshëndetje, ne ndodhemi në shkollën Ibrahim Rugova ku ka disa qendra votimi këtu në Kamës, që të gjitha qendrat e votimit janë mbyllur në orën 19:00 pasi nuk ka patur njerëz në radhë për të pritur. Në disa qendra, të cilat unë ka pyetur, pjesëmarrja varion nga 40 deri në 43% në këto momente që ne flasim. Komisioni dhe operatori i cili merret me pajisjen, po merret me përfundimin e procesit dhe me transmetimin e të dhënave nga qendra e votimit pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ku do talin edhe rezultatet për bashkinë e Kamzës. Presim në fakt që rezultatet për bashkinë e Kamzës të dalin relativisht shpejt, e ne do të mësojmë se kush e ka fituar bashkinë e Kamzës. Kandidati i Partisë Socialiste Ragip Suli, kandidati i koalicionit Bashk Fitoi Marian Hoxha, apo kandidati që garon me logon e Partisë Demokratike Bilbil Bajraktari.
Mirë, Olta, ishte kjo një panorame shkurtër nga Kamza, dhe shikojmë nëse rezultatet do të dali si kundër është parashikuar brënda orës 21 të ditës së sot. Me mosur argoj një minutë të lutem, Enkeleda, ka diçka që mund ta pengoj shpallin e rezultatit në këto tre bashki? Pra, ka një problem teknik që mund të të ndodhi, që mund të ndodhi në këto momente, e cila mund të ashtynte në kohë rezultatin? Problem teknik mund të parashikojmë, fillimisht do dua të sqaroj pak se si vinë të dhënat për qenë të sigurt. Pra, të dhënat që referohen nga të gjitha pajisjet e votimit dhe numërimit elektronik nga çdo qendër votimi në të treja bashkit janë one way landi. Pra, e dhënat vetëm bën rrugën nga qendra e votimit në bashkin Përkatse dhe vjen në komisionin qendror. Pra, nuk ka kthim pas. Është vetëm me një rrugë. Del dhe nuk ka mundësi që të kthehet e dhëna përsëri dhe kjo është për të shmangur çdo pretendim apo çdo paqërtësi që mund të kenë partitë politike në lidhje me ndërhyrje të jashtme për të manipuluar apo për të deformuar vullnetin politik të zgjedhësve. E vetmja mundësi është që të dhënat që të dalin nga këto qendra votimit është linja e internetit. Kemi parasysh që mund të jetë në zona të thella ku linja e internetit nuk mund të jetë mjaftueshme e fortë dhe kjo mund të bëjë që të dhënat që mund të referojnë një qendër votimi mos të jenë rezultatin total. Prandaj rezultati që do dalë nga të treja bashkitë Elbasani, Kamza dhe Vora do të jetë një rezultat paraprak, duke marrë parasysh që mund të ketë zona të thella ku linja e internetit nuk mund të jetë mjaftueshëm e mirë dhe nuk mund të sjellë të dhënat drejt Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ky është rasti i vetëm, raste të tjera nuk ka. Dhe me që ti përmende këtë problem, ky problem Olta në bashkinë e Kamzës të paktën me aq informacion sa ke. Ka probleme të kësaj natyre që mund ta vononojnë shpallin e fituesit? Përsëri dhe njëherë pyetja? Problemi i mungesës e internetit në disa zona e cili mund të jetë, mund të bëhet shkak për vonesa në shpallin e fituesit të paktën në bashkinë e Kamzës. Ka ndonjë informacion që ka problematika të kësaj natyre në bashkinë e Kamzës apo gjithçka është okay dhe ata vetëm presin? Të paktën deri në këto momente që ne flasim, në qendrat ku unë kam parë, nuk ka probleme me internetin, por nuk di të them për të gjithë territorin e bashkisë Kamzës. Në shkollën Ibrahim Rugova, ku ne ndodhemi, nuk ka probleme të tilla dhe gjithçka po ecën normalisht të paktën deri në këto momente. Mirë, Olta Blaceri, faleminderit, Engleda Mema, faleminderit. Do të rilidhemi pak më vonë në momentin kur të kemi një fitues në bashkinë e Kamzës, edhe njëkohësisht dhe një komunikim zyrtar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Pra do rilidhemi bashk pak më vonë. Ndërkohë në studio kam kolegun dhe analistin Ergys Mërtiri. Ergys, më mbrëmje, mirë se erdhët. Është mbyllur dita e sotme e votimit, një ditë e gjatë e cila nisi me probleme që në mëngjes për shkak të mos funksionimit të një pjesë të pajisjeve të identifikimit elektronik të votuesve. Tani që është mbyllur kjo ditë, ju si e konsideroni procesin? Ishte okay, me problemet normale, siç i ka zakon Shqipëria tashmë, apo ka ndodhur diçka që është ndryshe nga herët e kaluara në këndvështrimin tuaj? Unë këtë do të thoj që procesi si proces ishte me ato probleme të cilat ne jemi mësuar sepse nuk e di kemi po e them me ironi diçka genetike që nuk i korrigjojmë dot, sepse janë ca gjëra shumë thjeshta, për shembull, ku diun që mos punojnë në aparaturat është një gjë që thjesht duhet kujdesur pak më parë që të jenë në gjendje pune. Unë nuk e kuptoj se çka ka bërë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ku një prej risive të rëndësishme themi të zhvillimit të aktivitetit zgjedhor, ata e lënë kaq pas dore sa që krijon probleme edhe më të mëdha se ç'ishin më parë. Pra nëse më parë ne ishim mësuar që bëhen manualisht dhe i bënim identifikimet manuale, tashmë duhet që të presim sepse kemi fut pajisjen teknologjike dhe kur teknologjia nuk punon na bllokon procesin. Nuk është vetëm problem teknologjie, Ergys. Janë dhe njerëzit të cilët duhen trajnuar. Ke parasysh që bëhet fjalë edhe për zonat rurale, njerëz të cilët praktikisht nuk janë shumë të njohur me teknologjinë. Kemi probleme me internetin, kemi probleme domun me përfaqësuesit. Domethënë, nuk janë thjesht një çështje një pajisje, është një proces kompleks apo jo? Do kohën e vetëm aturohet e kam. Unë nuk e di sepse nuk jam ekspert i, domethënë, i aspekt i informatikës apo ku diun i inxhinier elektronik që të them se faji kujt është. Por nëse është thjesht çështje trajnimi, ke 2 vjet kohë të trajnohesh. Domethënë, të paktën nga zgjedhjet e 2021 deri tani 2 vjet do ishin bërë eksperta, do ishin, do kishim asistuar dhe rajonin, nëse do kishte nevojë për
Unë nuk shoh justifikim këtu, çfarë do që të jetë. Madje për mua është më e rëndë nëse është problem trajnimi i njerëzish. Nëse është një defekt aparaturës, mund ta toleroj shumë më pak sesa nëse është defekt i njerëzve. Sepse është më kollajt ja veshësh defektin objektit sesa njerëzit. Gjës pa shpirt sesa një gjës me shpirt dhe me mend që presupozon të jetë. A mund të ketë ndikuar ky problem në tërheqjen e bezdisjen ose në le të themi tek e fundit në një mohim në thojza, të drejtës për të votuar të njerëzve, pra dikush është bezdisur nga kjo gjë dhe nuk ka shkuar fare të votojmë. Po sigurisht që po, unë jam i bindur që shiko, domethënë, këto janë çështje statistikash. Ka një probabilitet se e saktë, kjo vlen pastaj të bëhet një studim vete, por ne me siguri e themi që një masë e caktuar njerëzish patjetër që është tërhequr, sepse ka shkuar të votojë mëngjes, nuk ka punuar aparatura dhe ka thënë ju bëfsha aparaturën dhe është kthyer në shtëpi. Domethënë shqiptarët e kanë këtë që nuk pra, domethënë kanë këtë gjak nxitsi nga kjo gjë. Tani sa është kjo, këto vlen ta shohim. E para, e dyta, të kemi parasysh që përgjithsisht publiku që voton në mëngjes është i moshuar. Dhe kjo ka të bëjë me natyrën e një kategori të caktuar njerëzve që votojnë. Është pak pyetje ndryshe. Kjo pjesëmarrje relativisht e ulët që po raportohet gjithandej. A mos lidhet edhe me këtë problem, kështu fjalën? Nuk besoj që do sigurisht ajo mund të ketë 1%, po përqindja është shumë e madhe që krijon politika me shoqëri. Nëse themi që jemi diku tek 10%, që mos gabojmë, nuk e di se si janë shifrat e fundit, se si jam updateuar me të fundit fare, po domethënë kemi një mungesë për 10% në dalje pothuajse. Pothuajse. Nuk besoj që është pranuar të parë mëngjesit që përcaktoi 10%, ose të paktën në fillim ka qenë më pak dhe ka duke rritur gjatë kohës. Por gjithsesi kjo është e pa falshme mendoj unë dhe shiko është domethënë është cinike thuash ku shkon vet kryetari i komisionit zgjedhor dhe nuk i punon aparatura. Domethënë kjo mund ndodh, nuk e di, vetëm Shqipëri, nuk besoj që ndodh në një vend tjetër botës. Dhe kjo pastaj është po mirë, pse i fusim këto aparatura tek fundi? Më mirë vazhdojmë me atë fshat që ashtu siç i kemi bërë deri tani, ashtu mirë keq, po të paktën funksionon, jo kështu. Jo, kjo është në thel, pra nëse nuk punon në makineria, do kesh mundësinë një identifikim. Po, ama kjo ka pasur një pasojë, se sigurisht ligji e ka marrë në konsiderat këtë. Unë nuk e di se si këta i kanë kthyer mbrapsht votuesit se kur të vjen votuesi nuk punon aparatura, vazhdo me procedurën tjetër, kjo duhet të ishte bërë. E cila për cilën ka shprehur pak kënaqësi edhe Partia Socialiste për his vërtetës që i kërkoi llogari. Problemi se sot janë të gjithë pak kënaqur me celibatin. Kjo është dhe kjo tregon papsi më shumë se sa tendenca apo qëllimsi politik. Ergys, një minutë lutem, është kolegja Raimonda Lajthia, e cila ndodhet në bashkinë e Vorës, në Mosgaboj, është një nga bashkitë e cila pret nga momenti në moment shpallin e rezultatit. Raimonda, për shëndetje, cilat janë pritshmërit e njerëzve aty? Ata me siguri do të jenë të parët që do të mësojnë, ose nga të parët që do të mësojnë rezultatin e këtyre zgjedhjeve. Por Roland, si kundër edhe bashkia Kamës, edhe këtu në bashkinë e Vorës, në orën 19:00, të 44 qendrat e votimit që kanë në jurisdiksion e vetmja KZZ në bashkinë e Vorës kanë mbyllur procesin e votimit. Pjesëmarrja mund të them se nga rreth 30.800 votues që ka numëron bashkia Vorë, pjesëmarrja ka rezultuar në nivelin e 43%, pra kanë votuar rreth 13.100 votues deri në orën 19:00. Shifra duket se është e ngjashme me zgjedhjet e pjeshme të 6 marsit një vit më parë. Ajo që mund të themi Landi është se në këto momente, në minutat e fundit të mbylljes para të procesit të votimit, të prezentën në KZAZ-n dhe në qendrat e votimit këtu në shkollën 9-vjeçare në Vorë kanë qenë edhe vëzhgues të delegacionit të Bashkimit Evropian, ndërkohë që në këto momente që flasim, qendrat pasi janë mbyllur, janë duke u përpunuar të dhënat, të cilat më pas do dërgohen në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe shpresojmë që brenda një afati, ndoshta rreth një orë, ne mund të kemi një rezultat konkret se kush do ta fitojë bashkinë Vorë, kandidati i Partisë Socialiste zoti Blerim Shara apo kandidati i koalicionit Bashfitojmë Endrit Hoxha. Atëherë, pra nuk ka asnjë votues tjetër i cili po pret në radhë për të hedhur votën. Është gjithçka e mbyllur në Vorë. Landi, unë prej rreth një ore që kam që qëndroj në një nga shkollat e bashkisë Vorës, pra ku ka 4 qendra votimi, në këto orë të fundit nuk kam parë votues të kenë ardhur për të shprehur e tyre politik. Përfaqësuesit politik me siguri që ndodhen aty për të... Pra nuk ka votues. Po, përfaqësuesit politik të palve, kam ngritur pretendime të minutave të fundit lidhur me procesin, ka ndonjë prej tyre i cili ka shfaqur pak kënaqësi apo i të gjithashmë e quajnë të konsideruar procesin dhe po presin vetëm rezultatin? Landi, i vetmi, nëse mund të themi,
incident, po as incident nuk mund të konsiderohet gjatë ditës, përfaqësues të një prej qendrave të votimit që përfaqësohen për koalicionin Bashkëfitojmë, ka lajmëruar policinë e shtetit me pretendimin se jashtë qendrës së votimit ka njerëz të pa identifikuar apo ka njerëz pa kartën e identifikimit, të cilët sipas tyre intimidojnë votuesit. Por ky ka qenë i vetmi, po themi, denoncim pranë policisë së shtetit dhe nuk është se është nuk ka pasur pretendime të tjera nga palët. Tani të presim deri në përfundimin dhe në shpalljen e rezultatit final. Mirë, Monda, faleminderit për këtë informacion që përcollet drejt për së drejti. Do të qëndrosh aty, do të lidhemi sërish më vonë në momentin kur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të shpallë fituesin dhe për të na përcjellë më pas edhe atmosferën që vjen drejt për së drejti nga Bashkia e Vorës. Ndërkohë, Ergys, gjithsesi duhet vlerësuar fakti që të paktën në tre bashki tashmë nuk do kemi procesin raskapitës të një numërimi që nis sot dhe mbaronte pas një jave me të gjithë problematikat që shoqëronin këtë lloj maratone post votimit. Kjo, e mira e kësaj është vetëm që është një test. Pra, do të thonë, një hapet rruga një proces, sepse nuk besoj që sillnë një të mirë fakti që në një zonë shpëtuam, ndërkohë që kemi gjithë zonat e tjera. Problemi është që ajo që mua më shqetëson është fakti që nëse deri dje, pra, sepse identifikimi biometrik i pra elektronik nuk është për e të partën, është bërë dhe më parë. Dhe ka funksionuar të paktën. Sigurisht mund të ketë pas problemet vogla, por jo si kësaj radhe. Dhe ajo çfarë dëshmoj e sotshme është që gjërat mund të vinë duke përkeqësuar. Pra tjerën e parë bën mirë kur e ke sefte dhe pastaj në herët e tjera ti vazhdon kthehet në një problem teknologjia. Sepse nëse do jetë nesër pra gjithë votimi elektronik, kjo do kërkojë më shumë themi trajnime, kapacitet, më shumë aparatura, më shumë po, dhe teknologji fjalës fundit. Kjo është kjo mendoj që është çik është problem. Gjithsesi, është gjë e mirë që të futet numërimi elektronik, të paktën po edhe votimi elektronik është shumë mirë, sepse shmang shumë nga këto problemet që ne kemi, pra problemi njerëzor që ne kemi, fakti që ne nuk menaxhojmë mirë proceset zgjedhore. Qoftë numëruesit, qoftë ku diun sherrët, kemi edhe të vrarë kemi pasur gjatë gjithë këtyre viteve dhe sigurisht mungesën e besueshmërisë tek procesi. Tek mendoj teknologjia nuk e di, pra duhet të flasin ekspertët sa është apo s'është 100%, po besoj që është më e besueshme pra procesi elektronik. Kështu që kjo mendoj që na shkurtoi shumë probleme dhe do na bëj më të besueshëm, do i bëj proceset zgjedhore më të besueshme. Në momentin kur kemi një pjesëmarrje jo shumë të lartë sikundër pritej, pra të gjitha dhënat pak ndrim tani, flasim për një pjesëmarrje më të ulët referuar zgjedhjeve të kaluara 2021 zgjedhjeve parlamentare të paktën. Shko në favor të shumicës apo në favor të opozitës? Kjo lloj pjesëmarrje relativisht besoj që shko në favor të shumicës, pra në favor të Edi Ramës. Sepse në përgjithësi pushteti i ka mjetet për të angazhuar dhe motivuar njerëzit të dalin. Qoftë mjetet e presionit, qoftë shantazhit, qoftë ku diun fakti që njerëzit janë në një vend pune etj etj dhe do të përpiqen të shfaqen aq më tepër që ne kemi parë. Që Partia Socialiste është shumë e organizuar në zgjedhje, skandali i patronazhisë dhe na tregoi që ata kanë monitorim të jashtëzakonshëm, njësoj siç kishte dikur sigurimi i shtetit të gjithë trupës zgjedhore dhe din çdo njeri se për kë voton, mund të gabojnë në ndonjë gjë, por ama janë në vëmendje. Dhe të paktën ata i mbajnë shënim dhe i din mirë kush votoi, kush nuk votoi dhe kjo nga ana tjetër përbën një lloj presioni për ata që janë punë apo për ata që janë të. Por në krahun tjetër kjo nuk e heq të drejtën opozitës të krijojë frymë dhe angazhim, po mungesa pjesëmarrjes zgjedhjeve për të nxjerrë njerëzit në votime. Mungesa pjesëmarrjes zgjedhjeve tregon për nuk është faji shumicës kanë fjalën se opozita nuk krijon frymën e vet, shumica ka sjell një pjesëmarrje masive në zgjedhje. Sigurisht, mungesa e themi pjesëmarrjes zgjedhjeve tregon mungesë fryme, tregon mungesë optimizmi. Prandaj një arsye edhe sigur qeveria mos ishte kaq patronazhuese siç është, në përgjithësi njerëzit kur pranojnë statu quo janë kështu siç janë, pra, domethënë gjendja është kjo, që të ketë përmbysje kërkohet që të ketë pjesëmarrje më të lartë, pra, domethënë publiku i pakënaqur me politikën të dalë në zgjedhje. Sepse përgjithsisht në zgjedhje në Shqipëri nuk para ka votues që bën kapërcime nga njëri krah tek tjetri, janë shumë pak. Pra ne kur ne themi elektorat gri, dy bloqe domethënë të cilat nuk lëvizin. Kur themi elektorat i gri, nuk themi ai elektorat i cili ikën nga PS-ja dhe shkon ke PD-ja apo anasjelltas. Nuk para ndodh kjo ndodh shumë pak. Ajo çfarë ndodh përgjithsisht është që elektorati
i opozitës, pra kur bëhet përmbysje, elektorati i opozitës abstenon, nuk shkon të votojë, ndërkohë që elektorati i djathtë ka më shumë motivacion për të votuar. Dhe ndryshimi i pushtetit bën pra e përcakton pikërisht kjo shtresa gri e cila e ndëshkon apo e mbështet partinë vet. Dhe kjo tregon se mundësia pjesëmarrje zgjedhje tregon që opozita nuk ka dalë të mbështesë. Në fakt kjo është hera e dytë që opozita po përballet me këtë fenomen. Në 2017-ën pas takimit famshëm Basha Rama dhe tani domethënë që Partia Demokratike praktikisht ka një çarje e cila është faktike. Po në rastin e parë u prodhua gjithë themi qoftë mediatikisht po edhe kishte gjasa që njerëzit të mos e pëlqenin atë çfarë u bë, për shkak se menduan që paret janë bashkë dhe nuk ja vlen që ne të shkojmë të votojmë. Kurse në rastin tani ka një perceptim të kundër, tani mendojmë që opozita është luftë me vete dhe ne nuk ja vlem që të shkojmë të votojmë për luftën e tyre të brendshme për karrige personale brenda opozitës. Pra, në të dyja krahët duket që opozita e ka shitur, themi, kauzën e vet kundër qeverisë, paktën në perceptimin publik. Gjithsesi, kjo pjesëmarrje shkëmbane fort për të gjitha forcat opozitare. Megjithatë, Erjon Zeqiraj ndodhet në Elbasan, Ergyz është një nga bashkitë që është me numërim, elektronik dhe me shpallje të shpejtë rezultatit, është bashkia e madhe, sigurisht, është bashkia e tretë në vend ose e katërta, e cila praktikisht mundet, domethënë që të tregojë edhe një trend të një pjesë të votuesve të rëndësishme në Shqipëri. Erjon, përshëndetje. Si është situata në Elbasan? Çfarë të dhënash kemi? Çfarë presin atje palët? Përshëndetje Landi, ndodhemi në qendrën e votimit në shkollën Vasal Todri në qytetin e Elbasanit, ku këtu ka përfunduar procesi i votimit. Janë duke kryer vetëm procedurat përfundimtare për të mbyllur procesin verbale dhe për të dërguar këto dhëna në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Është njoftuar që duhet qendrat e tjera të votimit duhet të rrinë deri në momentin që të largohet dhe votuesi i fundit, por që duke sigur edhe në qytetin e Elbasanit, në çdo qendër ka përfunduar votimi. Sa njerëz, ose do më thënë le themi të paktën ajo që ti ke mësuar deri në këtë moment, Erjon, jo vetëm në qytet, por edhe në fshatra, ka shumë qendra votimit cilat janë ende hapur? Nga informacionet që unë kam, janë disa zona të cilat kanë një numër shumë të ulët të votuesit të cilat vinin në radhë, por besoj që për punë minutash përfundon procesin. Deri në këto momente që po. Edhe gjatë ditës nuk është se ka pasur ndonjë fluks të madh, nuk është se ka pasur ndonjë fluks të madh votuesish që ke pasur pyetje, por duke se kanë gjetur kohën, e kanë shtrirë në kohë gjithë ata që kanë ardhur dhe nuk kanë ndërtuar shumë rradh. Nga të dhëna zyrtare që disponohen deri në këto momente, sa llogaritet përqindja në votime në bashkinë Elbasanit, jo në qarkun e Elbasanit? Në të dhënat të përfundimtare, bashkia e Elbasanit është 36.54%, por janë 104 qendra votimi, ka 224 që janë aktualisht në qarkun e Elbasanit. Do të thonë qytet në bashkinë e madhe të Elbasanit. Kjo do thotë që janë gjysma, pra në qovë se kemi 104 nga 224, është dhe gjysma e cila praktikisht duhet të mësohet për përqindjen e pjesëmarrjes. Përqindja këtyre. Kjo mund të ashtoj, do më thënë në i farë mënyre, praktikisht nga 36.84 mund të ashtoj në një rritje eksponenciale pjesëmarrjen, apo jo, Erjon? Duhet të parë, të çuar të dhënat e tjera për të parë, por në qendrat ku jam në këto momente, përqindja e votimit ka qenë diku te 42%. Po, Erjon, çfarë kanë deklaruar, nëse kanë patur në një deklaratë ose pretendim përfaqësuesit politik deri pak momente para se të mbylleshin qendrat e votimit? Pretendimet kryesore kanë qenë nga krau i koalicionit Bashkëfitojmë për punën e votimit të qytetarëve, pasi nuk e di nëse mund të përdoret edhe si një ankesë mënyra e votimit që është përfolur shpesh në mënyrë familjare, pasi ka pasur persona të cilët kanë shkuar për të votuar, por mosha e tretë, por janë ndihmuar nga një person i afër gjithmonë për të votuar. Po, kjo është bërë në mbikëqyrjen e komisionerëve, do më thënë, ku ka qenë shkelja këtu? Pra, është bërë konform ligjit, apo është shpërfillur respektimi i ligjit dhe është bërë në mënyrë, le të themi kështu, familjarëse? Në pjesën më të madhe të votimit, ka pasur personat e cilët ju kanë marrë një deklaratë, personit e cilët firmosën nga të dy personat që do të ndihmoj, personit e cilët nuk ka mundësi. Por, ka pasur dhe momente kur kjo deklaratë është negrizhuar për të marrë,
Dhe pavarësi se është dërhyrë për mos e lejuar personit tjetër për të ndihmuar, i isha thuar diku do të vjen ndihmuar përsëri sepse ka qenë pa mundur, pra mund shkonte deri në 2-3 minuta një person për të votuar. Për njërë jonë, faleminderit për këtë raportim gjësole drejt pës drejti nga Elbasani. Do të kemi lidhje sërish, sapo në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të shpallet fituesi për këtë bashki shumë të rëndësishme të vendit, për të mësuar nga ti atmosferën që do të mbizotrojë në qytetin e Elbasani, pra do rilidhemi sërish pak më vonë së bashku. Ora shënon 19:29 dhe në këto momente nga Partia Demokratike e Grupit të Rithemelimit, pra nga koalicioni Bashk Fitojmë, Zoti Berisha ka lajmëruar një dalje për mediat. Pra do kemi një deklarat për shtyp, është e para që pritet të ndodh nga koalicioni Bashk Fitojmë, pra pas mbylljes së kutive të votimit. Duke di nëse kolegja Frida Mavriqi në Berat është gati për të na vënë dhe ajo një informacion të minutave të fundit. Frida, a është mbyllur përfundimisht procesi atje apo ka ende njerëz që presin? Lali më mbrëma, procesi këtu në bashkinë e Beratit është mbyllur në fakt në kohën e rregullt në orën 19:00. Pjesëmarrja e qytetarëve që kanë votuar në bashkinë e Beratit ka qenë relativisht e ulët nëse e krahasojmë me vitin 2018. Konkretisht kanë votuar në bashkinë e Beratit rreth 37.02% të votuesve. Përsa i përket bashkisë të Dimalit, kanë votuar 34.78% e votuesve. Në Skrapar, ka qenë edhe pjesëmarrja më e lartë krahasuar me bashkitë tjera të qarkut Beratit, ku ka qenë 50.02%. Në Poliçan, 38.12% dhe në Kuçov, 29.49%, që është edhe bashkia në pjesëmarrjen më të ulët në të gjithë qarkun e Beratit. Nëse krahasojmë të gjithë qarkun e Beratit me vitin 2015, pjesëmarrja këto zgjedhje vendore ka qenë më e ulët. Nuk do ishte e vlefshme në fakt se do e bënim krahasimin me 2019, duke qenë se të gjitha bashkitë e qarkut Beratit i ka fituar kandidatët e Partisë Socialiste, duke qenë se opozita i bojkotoi. Dakord, këto të dhëna që solle Frida, megjithatë, a ka qendra votime në të cilat nuk ka informacion për pjesëmarrjen në votime? Jo, Landit, në të gjitha qendrat e votimit kanë ardhur informacionet edhe për pjesëmarrjen dhe në pjesën më të madhe të tyre, thuajse në 90% të qarkut të Beratit, qendrat e votimit janë mbyllur. Diku tek në pjesën më të madhe në orën e rregullt, në orën 19:00 dhe në disa prej tyre disa minuta më vonë. Mirë, Frida, do të lidhemi sërish bashkë në qoftë se do kemi të reja nga qarku i Beratit. Presim nga momenti në moment në fakt që të vinë edhe nga qendrat e votimit, të vinë kutit, sepse mblidhen në këtë kazazë ku ndodhin, në 65-ën, mblidhen të gjitha qendrat e votimit të qytetit të Beratit, që në total janë 72 qendra votimi. I kemi dhe pranit të forcave policore, të cilët monitorojnë situatën e terrenin, që kutit e votimit të futen brenda në KZZ. Po, kjo është një proces normal. Faleminderit Frida, tashmë ka filluar pra, le të themi, grumbullimi i kutive të votimit në KZZ, aty ku pritet të kemi dhe qendrat e numërimit dhe të nisë një proces i cili shpresojmë që të mbaroj shpejt në mënyrë që të kemi sa më parë rezultatet. Ergys, si e keni parë juve, le të themi, deklaratat politike gjatë ditës që janë bërë nga të treja, le të themi, kampet, nga Partia Socialiste, nga Bashk Fitojmë dhe nga Partia Demokratike Zyrtare? O, përgjithsisht, deklaratat janë qenë brenda natyrës, mënyrës se si është zhvilluar politika. Nuk është rastet veçanta, ka pasur shkeljet kodit elektoral, mos gabojnë, Elbasan ka pasur një denoncim, nuk e di dhe ajo duhet verifikuar nga KQZ-ja tamam si është. Por në gjuhën e liderëve politik shoh sigurisht dallime, në gjuhën midis zotit Rama, zotit Berisha, nëse zoti Rama shfaqet me sportivitet, edhe në veshje po edhe në mënyrën e të shprehurit, nga zoti Berisha vrehet një lloj gjuhe radikale, agresive për të denoncuar, për të akuzuar në terma të fortë kundërshtarin. Çfarë themi tregon dhe mënyrën, në fakt kjo ka qenë dhe mënyra se si është bërë fushata, nëse njëri ka bërë tallavaka, ka kënduar, ka kërcyer, tjetri vetëm ka vjell zjarr dhe
hen më thon sa ka mundur. Sigurisht që është detyra e opozitës të sulmoj, por megjithatë një nga detyrat e opozitës është që të mbledhi skeljet e mundshme që bëhen gjatë procesit. Patjetër dhe ti denoncoj, po kam fjalën këtu gjatë procesit votimit, pra në momentin kur lideri politik shkon voton, përgjithsisht votimi konsiderohet si një moment festiv, themi për liderët politik, si një moment ku populli ka të drejtën, ka të drejtë ka mundësinë të ushtrojë demokracinë në mënyrë më të drejtpërdrejtë për jetë votës, dhe përgjithsisht kështu ndodh kudo, pra ka pak më tone të zbutura momenti i votimit apo ku diun se sa më parë. Megjithatë këto janë normale, nuk ka asgjë të re, kështu ka qenë gjithmonë, Berisha është në natyrën e vet, Rama është në natyrën e vet. Ndoshta do preferonim që liderët tanë të kenë shfaqin tjetër karakter, tjetër lloj mënyre të bërit politik, megjithatë kjo nuk është shumë shqetësuese mendoj. Në fakt gjatë ditës sotme nuk është se kishim le të themi dalje domethënë të liderëve në kuptimin për të patur thirrje të forta, nuk ka vërtetë, nuk ka pasur në momentin kur kanë votuar dhe kanë dhënë mesazhet e tyre, dhe më shumë ka qenë dalje të cilat ftonin njerëzit që të votonin. Pra, njerëzit duhet dalin. Që është normale dhe e mirëpritur. Një gjë që në fakt kemi parë në shoqëri. Por kjo vjen mendoj unë edhe nga fakti që ndryshe nga më parë, këto zgjidhje nuk kishin në fakt ndonjë agresivitet, nuk kishin konfliktualitet, për shkak se unë gjykoj që këto zgjidhje nuk kanë garë reale, domethënë midis pozitës dhe opozitës, pra ose pozitës dhe opozitave, nuk ka garë reale, duket që Rama sot për fat keq është më komod se kur, dhe kjo për shkak të faktit që opozita është në konflikt me veten. Dhe në fakt këto zgjedhje, zoti Berisha dhe zoti Alibeje, pra në fakt janë duke konkuruar njëri për të shpëtuar atë pjesë partisë të cilën ata mendojnë se ka një të ardhme, që është partia e Siglës, kurse apo partia demokratike zyrtare. Kurse pjesa tjetër është ajo e cila kërkon ta marr partinë zyrtare dhe të jetë ajo të ketë ajo themi monopolin e të qenit opozit. Edhe legitimitetin, se në qofë se ajo del mirë në zgjedhje, ajo mund të ketë shumë mirë legitimitet. Ajo ka të ka autoritetin moral pas taj, dhe më thënë që ti thotë palës tjetër, zotërinj. Ajo që farë po bënë gara, sepse qofë se të dyja palët garojnë se cila për esap vetë kundër Ramës brënda të drejtës tyre, kjo do ishte okej, por këta në fakt garën e kanë kusht marë vullën, pra kjo është luft për vullë, mendojnë, midis brënda vetë kamit opozitarë, dhe këto e kam, mund të mbroj dhe me teori sociologike, pra ka një teori e cila Rene Gerard thot që në fakt konfliktet e brëndshme shfaqen në përgjithsi, pra në tek publiku si konflikte së jashtëmi. Pra ti bën sigur ke luft me Ramën, e sulmon ashpër dhe agresivisht Ramën, jo për të mundur Ramën, po për të mundur një rival tëndin i cili do të zërë vendin tënd për të sulmuar ai Ramën. Që ke brenda familjes tënde. Pikërisht këtu. Kjo gjë po ndodh me opozitën, pra bëjnë sigur kanë konflikt me Ramën, por në fakt konfliktin realisht e kanë me njëri tjetrin. Në këtë kuptim, opozita zyrtare ka qenë më e sinqert, sepse ka qenë e hapur që unë jemi kundër trekëndshit Bermudës dhe kanë përfshirë Berishën aty. Berisha është përpjekur të mos i konsiderojë këta për t'i lënë, për të mos i faktorizuar, duke u marrë drejt për drejt me Ramën. Dhe Rama çka ka bërë, ja ka dhënë këtë mundësi duke faktorizuar Berishën, duke sulmuar Berishën. Për të gjitha këtyre që ti the, në thelb qëndron vota dhe mbështetja e votuesve. Të shikojmë se si do dalim mbështetja e votuesve për të gjitha palët. Kemi një gjë, kemi një gjë që duhet të thënë këtu. Po shkurtimisht se do kalojmë në Shkodër. Okay, jo, kalojmë në Shkodër, pastaj. Duhet kalojmë një herë në Shkodër sepse Shkodra është një bashki shumë e rëndësishme, është kryeqendra e Veriut dhe praktikisht betejë për të marrë Shkodrën këtë radhë ka qenë më e fortë se kur ndonjëherë. E sido, a është mbyllur procesi përfundimisht atje apo ka ende njerëz në qytet apo diku në rrethina që ende presin të hedhin votën e tyre? Landi, përshëndetje, ndodhemi brenda ambienteve të teatrit Migjeni, ku e patëm dhe lidhjen tonë të parë për ditën e sotme. Në këto momente, siç duket dhe pas meja, në veprimet e fundit që po bëjnë komisioneret, pasi kanë përfunduar procesin e votimit në orën 19:00. Pak a shumë në të njëjtën orar ka përfunduar i gjithë procesi i votimit në të gjithë qarkun e Shkodrës, pra në të pesë bashkitë e këtij qarku. Pritet që kuti tashmë të dërgohen përmes forcave policore drejt KZ-së përkatës, ku do të nisë procesi i numërimit. Sa i të kom pjesë marjes në Shkodër të pakten referuar shifrave zyrtare nga kjo qëzoja dhe në orën 18:00, për shkak se nuk është bërë përdicimi i fundit duke patur numrin total të pjesë marzve, janë raportuar për bashkinë e Shkodrës 33.85%, ndërsa në Malsinë e Madhe është një përshifër e për afërt 35.59%, në Pu ka patur një pjesë marje më të madhe në 52.38%, në Vaun e Dejes 38.28%,
ndërsa në fusharës 53.99%. Në fakt, QQZ-ja ka bërë një krahasim sa i takon pjesëmarrjes në votime, por i ka krahasuar zgjedhjet vendore të vitit 2023 me ato parlamentare të vitit 2021, ku në Shkodër në vitin 2021 ka patur një pjesëmarrje prej 39.94%, pra një pjesëmarrje më të lartë përpara dy vitesh për zgjedhjet parlamentare, edhe pse kampet politike gjatë ditës së sotme shprehen se pjesëmarrja ishte më tepër gjatë dy viteve të fundit, por shifrat tregojnë të kundërtën. Pritet që të dalin në një dalje publike të dy kandidatët, pra si Bars Pahia nga koalicioni Bashkëfitojmë ashtu dhe nga Partia Socialiste Benet Beci, për dhënë mesazhin e tyre ku tashmë ka përfunduar dhe procesi numërimit i votimit dhjes, tashmë betejë më e madhe është fokusuar tek procesi i numërimit të votave. Më herët në fakt Bars Pahia pati një dalje publike ku i ftoi qytetarët të votojnë. E si do më falë, më duhet të ndërpres, do kalojmë në koalicionin Bashkëfitojmë me zotin Berisha që po flet. Presionet e egra të mafjes shtetërore, të bandave të kësaj mafje dhe oligarkëve dhe bandave të saj, po me atë përgjegjësi, guxim dhe vendosmëri të numërojnë çdo votë. Të numërojnë çdo votë. Garantoj qytetarët se votet e tyre do të peshoj më shumë se asnjëherë, se kjo betejë është një betejë e një rëndësie historike dhe këtë betejë do e fitojnë vetëm ata të cilët mbrojnë kauzën e drejtë të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Faleminderit. Ishte kjo deklarata që dha Sali Berisha, drejtuesi i koalicionit Bashkëfitojmë, një deklaratë e shkurtër, nuk ka pranuar pyetje zoti Berisha, një deklaratë e cila është fokusuar tek një garanci që ai ka dhënë publikisht se vota e hedhur në kuti do të ruhet, do të numërohet dhe do të ruhet deri në minutën e fundit, pavarësisht çdo lloj presioni apo manipulimi që sipas tij mund të pretendohet nga ana e pushtetit. Duket një ergys një thirrje më shumë për të motivuar njerëzit e opozitës në ato njerëz pak që janë të paktën në qendrat e numërimit në mënyrë që të jenë gati, domethënë dhe të mos le të themi e heqin vëmendjen në asnjë moment nga procesi i cili është po aq i rëndësishëm sa dhe procesi i votimit. Jo, është qartë fakti që zoti Berisha bën këtë dhe nuk shohim paktën zotin Rama të bëjë ndonjë gjë, do të thotë që zoti Berisha kanë nevojë të motivojë vetët sepse dukshëm mos pjesëmarrja në zgjedhje ka demotivuar demokratët duke menduar që në këtë pjesëmarrje ata nuk mund ta mundin Rama dhe kjo pastaj do të mund të shohë në faktin sepse kjo është natyra e zgjedhjeve në Shqipëri, duhet të thënë kjo që këtu nuk ose bën gjërat siç është dhe ajo votë hedhur numërohet siç është. Këtu po se patë mendjen po sqe të gjitha shisat 24 orë në 24 aty te kutia votimit ti marrin domethënë dhe kjo është themi një prej arsye mendoj unë pse zoti Berisha kërkon ti motivoj numërosit e vet sepse kërkon që këtë vëmendje ata ta kenë edhe mos dëshpërohen nga ideja se ai ka humbur zgjedhje sepse zoti Berisha nuk ka se i duhet në fakt për të mundur Rama, zoti Berisha i duhet numërosh çdo vot sepse i duhet të ketë distancë më të madhe me zotin Ali Beja, pra domethënë kërkon të krijojë këtë perceptim publik që opozita vërtet jam unë dhe Ali Beja është opozite papërfillshme dhe prandaj kërkon që të ketë vëmendje të madhe që komisionerët të mos i lëshojnë pozicionet e betejës për numërimin e votave. Sepse është një betejë vetë, duhet të thënë numërimi. Patjetër që është betejë vetë. Megjithëse ka një handicap nëse e themi kështu në thojza që koalicioni Bashkëfitojmë është, domethënë, pra Partia Demokratike, le të themi e zotit Berisha nuk ekziston fare në qendrat e votimit, nuk ekziston, pra ligjërisht nuk është ka. Sepse është bashkë me LSI-n, domethënë janë bashkë. Është Partia e Lirisë dhe ata prapë kanë të ndarë më dysh, pra me Partinë për Drejtsinë dhe Integrim, PDU-n e Idrizit. Kështu që dakord, po.
Kështu që ka një problem në këtë rast. Nuk e di se ku ti drejtohet apeli zotit Berisha, ma kaq pak njerëz sot janë. Aq sa ka domethënë, aty duhet që të ndonimet. Shikoj, gjithë kjo është luftë nervash në fund fare, domethënë zgjedhë. Kjo është një e keqja e zgjedhjeve në Shqipëri, duke qenë se jemi një vend që nuk kemi kulturë politike të zhvilluar, nuk kemi institucione të zhvilluara, sepse po të kishim gjitha këto, do kishim nevojë as për deklaratas, për këtë lloj që në fakt nuk është e këndshme ta shohësh. Por ky është realiteti dhe kështu ndodh në Shqipëri. Pra ka nevojë se që të motivosh, ka nevojë që të rish gjithkohës vigjilent, sepse për ndryshe këtu për një sekond mos ta kesh mendjen këtu të përmbyset çdo gjë. Tashun që e kemi mbyllur gjysmën e punës, pra numërimin nuk e kemi nisur ende, por procesin e votimit e kemi mbyllur dhe besoj që do kemi rezultat në tre bashki. Kemi marrë një notë kaluese lidhur me standardin e këtij procesi, pra me të paktën deri në këtë momente, sipas teje. Për mua jo, sepse fakti që kësaj radhe, ndryshe nga radhët e tjera, nuk kemi të vrarë, siç jemi mësuar të kemi shpesh. Dhe më parë kemi pasur pothuajse çdo palë zgjedhje, të paktën jo lokale, por zgjedhjet qendrore, parlamentare ka pasur. Dhe kjo vjen sepse konfliktualiteti, siç thash, nuk ka qenë në nivelin e duhur, pra nuk është test i duhur për të matur seriozitetin tonë në mënyrën se si organizojmë zgjedhjet. Dhe nga ana tjetër, edhe për pra duke mos qenë konfliktualiteti duhur, nuk kanë arsye pse palët të prodhon incidente apo pse të pengojnë njëri tjetrin. Mm-hmm. Pra siç e thash, nuk ka luftë midis qeverisë dhe opozitës, po ka luftë brenda opozitës. Kështu që nga ky drejtim un besoj që edhe komisionerët aty janë më shumë këta të alibeat me ata të Berishës që mund të konfliktohen sesa palët tjetër. Kështu që ky nuk ishte test i dur dhe nga ana tjetër përveç kësaj prap pati probleme alla shqiptarçe, siç ishte fakti që në vota identifikimi elektronik nuk u bë një masë caktuar, fakti që edhe sot që flasim nuk kemi pasqyrën e saktë të pjesëmarrjes, sepse një pjesë mirë të kuptoj. Po, më fal, ndërkohë që ti flet, këto pamje që po shikojmë i përkasin bashkisë Kamzës drejt për së drejti, me sa duket aty ka filluar një festë e vogël, duket njerëz që duart rokasin, si duket kryqëzimi përfitore, nuk e dim se të kujt janë në fakt, të zotit Hoxha apo të zotit Suli, të Partisë Socialiste. Megjithatë, po ja, të dëgjoj njerëzit të cilët duart rokasin, mbro Horasin, në mbështetje me siguri të njërit prej kandidatëve. Mund t'jene edhe ovacione motivuese në fakt, sepse praktikisht nuk është se kemi rezultat për këtë bashki, megjithse presim që ta mësojmë nga minuti në minutë fituesin e bashkisë Kamzës. Duhet thënë që në këtë bashki zoti Rakip Suli, Partisë Socialiste, kërkon një mandat vijues, më thënë, dhe praktikisht Kamza ka qenë një bastion i Partisë i Demokratike dhe praktikisht tashmë në këto zgjedhje socialistët duan që të rikonfirmohen si forca e ndryshimit në këtë bashki. Zoti Rama madje ka përmendur shpesh që njëherë që morën në dorë socialistët tha këtë bashki ka ndryshuar gjithçka dhe ndryshimi është i dukshëm. Kështu që socialistët e kanë patur dhe një lloj betaje për të rikonfirmuar atë ndryshimin e tyre, vulën e tyre të ndryshimit që bën në bashki. Për mua kjo lloj shfaqje është e shumtuar dhe nuk duhet ndodh. Zgjedhjet deri në orën 7 e ka fjalën populli i cili duhet shkojë të votojë, mbas orën 7 e kanë fjalën numëruesit i cili duhet shkojnë të numërojnë bën detyrën. Festa paraprake kur votash në kuti për mua është janë dhe as nuk kanë nevojë që të mbledhin njerëzit atje sepse ky është demonstrim i pakëndshëm edhe nëse kanë siguri që do kanë fituar, sigurisht nuk kanë marrë vesh rezultatin. Ka momente të tjera për të festuar dhe nuk është momenti numërimit të momentit festimit. Jemi në Shqipëri Ergys, gjithsesi këto shfaqje militanteske janë të pranueshme deri diku. Por nuk duhet piqem, duhet vi një moment që duhet heqim dorë nga kjo lloj se nuk mund të shkojë 30 vjet pra, doan, dakord, ne jemi mësuar, po duhet një moment themi stop se bëhemi njerëz dhe ne në fund fare. Ndërkohë që në Kamës ka ovacione dhe brohoritje dhe ka një le të themi shpresë për fitoren. Ergys, më fal, kemi kolegën Blerina Cene që raporton nga Himara, një nga bashkitë e cila ka shkaktuar le të themi ngjarje në këto votime
lokale për shkak të arrestimit të kandidatit koalicionit Bashkë Fitojnë Fredi Belerit dy ditë përpara procesit të votimit. Bela, mund të na thuash nëse atje ka mbaruar gjithçka apo kemi akoma njerëz që votojnë ose që po presin të votojnë nëpër radhë? Çfarë po ndodh në Bashkinë e Imarës? Në mbrëma lande. Në fakt procesi i votimit ka përfunduar, ora shënon afërsisht 20, jemi rreth 48 minuta nga mbyllja zyrtare e procesit të votimit. Nga 36 qendra votimi që kjo bashki përmban, është mbyllur votimi në të 36-ta, vetëm njëra prej tyre, përkatësisht lagja 1 maj, i është dorë materialet zgjedhore dhe kutitë e votimit i janë drejtuar të vetmes KZA, saj numër 88, që kjo bashki përmban. Duhet thënë që rezultati paraprak është 7.964 vota, por që gjithmonë ky rezultat duhet parë me rezervë, pasi do të jenë rezultatet finale, ato që do të përcaktojnë se kush do të jetë kandidati që do të qeverisë Bashkinë e Himarës për 4 vitet e ardhshme. Ndërkohë, nëse më lejon të bëj edhe një raport me vitet e kaluara, nuk ka qenë ai rezultati tradicional, le të themi, për sa i përket pjesëmarrësve në votime, që ishte 7.964 votues, nëse i referohemi vitit 2015, atëherë kemi pasur një rezultat prej 39% dhe 8.661 pjesëmarrës. Në vitin 2019 kemi pasur një pjesëmarrje të ulët prej 19% apo 4.262 pjesëmarrës. Ndërsa në vitin 2021, një pjesëmarrje prej 36% apo 5.382 votues. Në fakt, procesi ka shkuar mirë përgjithsisht, nuk ka pasur probleme, përveç se disa problemeve të vogla në fillim të procesit me sa i takon pajisjeve biometrike. Ndërkohë, në fshatin Bolen dhe Vranisht ka pasur probleme edhe me energjinë elektrike, por tashmë gjithçka duket se është rregulluar dhe pritet që të 36 qendrat e votimit i drejtohen të vetmes KZA, saj numër 88, siç edhe e thash, për të filluar procesin e numërimit votave. Mirë, Bela, faleminderit për këtë raportim. Në fakt duhet të presim për të gjitha të dhënat e fundit përfundimtare zyrtare për të kuptuar se sa ka qenë pjesëmarrje reale, edhe pse deri nga të dhënat e deri tanishme ka një pjesëmarrje më të ulët krahasuar me 2021-shin që në fakt kanë qenë zgjedhje parlamentare apo edhe me 2015-ën. Gjithsesi, neve kemi arritur në fundin e pjesës së parë të këtij transmetimi maraton për shkak të një hapësire publicitare. Ne do të shkëputemi, do të rikthehemi sërish me të rejat më të fundit tashmë nga procesi, le të themi, i dorëzimit të kutive të votimit në Komisionet Zonale të Administrimit Zgjedhor. Shihemi pas pak. Sërish me maratonën zgjedhore këtu në Vision Plus, shkojmë menjëherë në Bashkinë e Vorës, ku me sa duket një nga kandidatët, kandidati Partisë Socialiste, ka shpallur fitore, leta dëgjojmë. Nuk ka problem. Nuk është çështje fisik zjarë, është më shumë, është çështje nga simpatizantët e Partisë Socialiste. Po. Cilat janë përshmëri tuaja këtu, edhe pse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ende nuk e ka shpallur zyrtarisht? Përshmërit tona nga kontaktet që kemi patur gjatë gjithë kohës me çdo qytetar. Duke patur parasysh që kishim kandidat të katapultuar, nuk ishte banor i vendit fare. Madje banor fiktiv, se nuk jeton edhe, ka ardhur muajin e fundit thjesht banor i qytetit, kështu që nuk është që kishim një surprizë të madhe në gjithçka. Përshmëritë ishin shumë mdhaja dhe nuk u vënë fare në diskutim. Nuk u diskutuan herë fitore tek ne. Nëse mund të na jepni disa shifra, ato që ju i dispononi, çfarë diferencë keni ju me kandidatin tjetër, pasi duket se festën e keni nisur tashmë? Diferenca, ja, sa të presim, nuk mundem dot të shprehem pa u shprehur KQZ-ja, pa dalë pjesa zyrtare nga ana e KQZ-s, rezultati paraprak. Presim, por besoj nga dhënat që kemi është një rezultat, një nga rezultatet më të thella që ka ndodhur ndonjëherë dhe 13.800 mos gaboj ishte numri i pjesëmarrjes në votime. Sa pretendoni ju? Pretendimi është 10.000 vota. Kështu që është një rezultat besoj nga më të mëdhej që ka ndodhur ndonjëherë në bashki. Me përqindje shumë të lartë. Po në lidhje me rang vendi, a keni ndonjë parashikim se sa? Unë përgjigjem vetëm për qytetin tim, për Bashkinë e Vorës, nuk mundem të shpjegoj. Nuk është momenti.
nuk është momenti për. Nuk është momenti, është momenti fitore. Do kam komunikuar dhe vazhdoj komunikoj gjithmonë me banorët e Borzullit. Dhe në Borzull kemi fituar. Kishore, procesi i votimit, si ka qenë gjatë gjithë ditës? Një proces shumë i qetë, besoj ju e keni ndjekur. Dhe fushata ka qenë shumë e qetë nga ana jonë. Pavarësisht gjithçkaje, provokimesh, sajesa, shpifjeve ndryshme që kanë ndodhur dhe në emrin tim dhe familjes time, jemi munduar të përgjigjemi të ri kujdo dhe përgjigjemi në dia dhe e dhanë qytetarët e këti vendi ku unë jetoj. Shumë faleminderit. Ishte kjo deklarata e kandidatit socialist për Bashkinë e Vorës, i cili edhe pse nuk ka një komunikim zyrtar përfundimtar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, me sa duket të dhënat që ata kanë mbledhur dhe kanë kalkuluar deri në këto momente e shpallin atë fitues. Megjithatë, duhet të presim prapë për deklarimin zyrtar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Me mua në studio është bashkuar edhe Fitim Zekthi, i cili është analist, por do të flasim pak më vonë me Fitimin, sepse më parë duhet t'jap një lajm të minutës së fundit. Është kryeministri Edi Rama, i cili sapo ka bërë një postim në Facebook ku paraqet dy lapsa, në mes tyre ka shkruar në një flet Partia Socialiste ka marr më shumë se 50 bashki, pra plus 50. Dhe opozita, opozita pra, ka marrë nga 0 deri në 11 bashki. Është kjo fotoja e cila është publikuar në rritin social të kryeministrit, dhe ai tregon, le të themi, pritshmërit e Partisë Socialiste për këto zgjedhje. Pra, për ditën e sotme të shikojmë nëse do të dali ky parashikim i kryeministrit Edi Rama, njëkohësisht edhe kryetari i Partisë Socialiste. Kujtojmë që në zgjedhjet e vitit 2021 ka qenë një moment që nuk duhet harruar. Kryeministri ka qenë i ulur në një tavolinë dhe në një nga ato letrat e tavolinës bëri një parashikim mbi numrin e deputetëve të mandateve që do merrte Partia Socialiste, që në fakt i rezultuan pothuajse 100% sipas parashikimit të tij. Nuk e di nëse ky parashikim do të materializohet, Ergys, sipas teje, pra plus 50% Partia Socialiste, 0 deri në 11 bashki opozita. Unë besoj që aty rrotull do jetë, por mua nuk më pëlqen fakti që kryeministri bën parashikime, sepse nuk është aty për të parashikuar, për të bërë këto lloj lojërash me lapsa dhe me pritshmëri, do të them. Sigurisht që i ftuar në studio, i pyetur nga gazetarët, ai mund të flasë për pritshmëritë e veta dhe kjo është normale, por në ditë, në momentin e numërimit, të dalësh dhe të tregosh do fitoj kaq, do fitoj aq, ndërkohë që siç e thash, tashmë është fjala për numëruesit, jo për aktorët politik. Për mua është pjesë e kësaj politike të vjetër, të varfër, ku diun të pa qytetruar që bëhet Shqipëria, dhe fakti që aty dalin dhe shpallin fitore paraprake, mendoj që është nuk është e denjë dhe nuk është e dur, nuk është veprim i duhur për politikën. Prit rezultatin, prit numëruesit të fjalë të tyre dhe kaq, pse duhet prodhosh lajme kod në për te i kësa që thoni ju. Sigurisht që Rama do fitoje, sepse është në kushtet ku është mënyrën se si u zhvillua fushata elektorale, mënyrën se si u fut opozita në këto zgjedhje, mënyrën se si prezentuan programet e tyre kandidatët, mënyrën se si u zhvillua dhe procesi sot i votimit, dhe një letemi parashikim se si do të zhvillohet edhe numërimi. Ju besoni që vërtet shumica në pushtet do të arritë të marri mbi 50% të mbi 50 bashkinë në shkallë vendi? Nga 61 që janë gjithsej? Gjasat janë që ti marrë, unë nuk mund të bëjt dhe të parashikime për shkak se unë nuk i di bashkite vogla dhe domethënë nuk i njof, themi, politikat lokale në për bashkite, se ka shumë bashkite vogla për cilat nuk di çfarë të them. Por edhe mund t'i marrë këto. Ajo çfarë unë më shqetson të gjua e kryeministrit është ky lloj revanshi dhe ky lloj tallje me domethënë është në dinjitetin e çdo kryeministri, çdo qeveritari, çdo fituesi tek e fundit që cilët si fitues, cilët me dinjitet si fitues. Ta fitojnë dhe s'kan dinjitet fitore. Ky është problem i mënyrës se si bëjmë politikë. Sigurisht që edhe mund t'i fitojmë. Dhe kjo, jo për merit të kryeministrit. Pra, nuk ka asnjë arsye pse të gëzoj apo të prodhoj këtë lloj cinizmi i kryeministrit. Sepse në fakt, po i fitojnë që ose dhe fitojnë për shkak të dopsisë tjetër, për shkak të luftës brëndshme që ka shpërthyer tek kampi opozitar. Po ti ishe për kryeministin, kjo lloj qeverie mendojnë do humbë dhe kundër çdo lloj opozite normale. Por ka përballë një opozitar normale dhe prandaj fitonte. Në luftën politike gjithçka në farmir është e pranuar. Zoti Cilibashi po bën një komunikim tani, ta ndjekim Fitim, sepse mesa duket është shpallje fituese. Ta ndjekim. Të gjitha qenat e votimit në kuptim të procesit të votimit
komisionerët e këtyre qendrave janë duke protokolluar proces. Mendoj që mund të ishte me interes informacion që lidhet mbi përbërjen e komisioneve të qendrave votimit në ditën e sotme. 70% e KQV-ve kanë patur antarësinë e plotë prej 7 antarësh. 14% me 6 antarë, 10% me 5 antarë dhe 4% me 4 antarë. Kemi konstatuar që në 11%, vetëm në 11% të qendrave të votimit janë hasur vështirësi në lidhje me aksesin dhe gjetjen e qendrës votimit, por për këtë kemi edhe një shifër konkrete më pas. Kemi konstatuar, besoj që edhe kjo është me interes për procesin gjithsesi dhe për standardin e procesit, që vetëm në 62 qendra votimi nga 5213 janë konstatuar shkelje për sa i përket vendosjes së materialeve propagandistike të subjekteve zgjedhore në një distancë më pak se 150 metra. Në lidhje me procesin e votimit, kemi patur pezullime të procesit të votimit në 40 qendra votimi, është një numër signifikativisht shumë i vogël se sa është propaganduar edhe është paraqitur si shqetësim. Për 30 qendra votimi është raportuar votim në grup apo votim familjar. Në 4 raste kemi marrë raportime për votim jashtë dhomës së fshehtësisë. Në vetëm 10% të qendrave të votimit është përdorur lista e zgjedhjes në mënyrë manuale, po tashmë këtë informacion pak a shumë ju e keni të konsoliduar. Në 2 qendra votimi të bashkive që ku është votuar nëpërmjet sistemit elektronik, një në Elbasan dhe në një qendër votimi në Paskuqan, është përdorur vetëm një nga 2 makinat dhe në të gjitha qendrat e tjera të votimit procesi i votimit elektronik ka shkuar shumë mirë. Kemi administruar në total 35 denoncime. Kaq është numri total i denoncimeve të paraqitura. Janë pak a shumë ato denoncime të cilat 35 janë pak a shumë të njëjta denoncime që listuam në orën 17:00, kështu që nuk dua që t'ju hakon me ripërsëritjen. Nga raportimet e para që kemi marrë prej komisioneve të zonal të administrimit zgjedhor, në situatë në të gjitha qendrat e votimit është duke u përfunduar procesi i mbylljes edhe në pikpamje formale të votimit dhe fillimi të dorëzimit të bazës materiale nga qendrat e votimit në Komisionin Zonal të Administrimit Zgjedhor. Shumë shkurt disa të dhëna në lidhje me pjesëmarrjen. Me sa duket të gjithë janë të loguar në Wi-Fi në salës së mbledhjes. Mund ta bëj dikush një sakrificë. Jemi në rregull tani. Pak a shumë.
Si pas të dhënave të sistemit të transmitimit dhe të propunimit të dhënave të pajisjeve elektronike të identifikimit, pjesëmarrja është 34.37%, po për ato qendra votimi për të cilat është raportuar në mënyrë elektronike direkt nga qendrat e votimit. Dhe kjo do të thotë për 3.202.150 zgjedhës. Kaq është numri i zgjedhësve për qendrat e votimit të cilat kanë raportuar nëpërmjet sistemit elektronik të identifikimit. Nga 3.650.550 që është numri total i zgjedhësve në listën e zgjedhësve. Numri votuesve për herë të parë është 16.597 votues që votojnë për herë të parë, 18 vjeçar. Kemi 1.094 tentativa për votim të dyfisht, që nuk do të thotë domosdoshmërisht që janë 5.042, nëse nuk gaboj. Mund tjetë një zgjedhës që ka tentuar disa herë, mund tjenë edhe gjysma e 1.094-ës. Kemi një të dhënë që lidhet me zgjedhësi që kanë shkuar fillimisht në qendrën e gabuar të votimit, janë 170.429 zgjedhës, të cilët kanë shkuar, në fakt nuk është tamam kështu, jo në qendrën e gabuar të votimit, por kanë shkuar në fraksionin e gabuar të themit të qendrës votimit. Dhe për, jo vetëm për, po për vlerën që përmban këtë informacion, në zgjedhjet e 2021-shit, kjo shifër ka qenë 180.000. Në këto zgjedhje, kur ndoshta... Është një komunikim i Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve Ilirian Cilibashi, i cili prej disa minutash prapo bën një ekspoze të dhënave që disponon KQZ-ja deri në këtë moment e lidhur me procesin, pra me mbylljen e procesit të votimit në të gjithë Shqipërinë. Mesa duket shpallja fituesve për tre bashkitë ku ka patur votim dhe numërim elektronik do të bëhet pak më vonë. Megjithatë, në të dhënat që ka dhënë zoti Cilibashi, vlen për t'u përmendur pjesëmarrja 34.37% deri në këtë moment, por e atyre qendrave të cilat kanë raportuar deri më tani, sepse ka edhe të tjera që nuk kanë raportuar. Zekti, mirë se erdhët. Faleminderit, mirë se u gjej. Së pari, ju si e do ta vlerësoni shkurtimisht procesin e votimit të ditës së sot me gjithë problematikat që pati? Mendoj se kishte problematika të vogla si të përhershme këto vitet e fundit. Ka qenë një proces, gjykimin tim, si e i para 2 viteve, apo i para 4 viteve, para 6 viteve të ditë, pra që nga viti 2003 ose 2005, paka shumë 2005, Shqipëria zhvillon zgjedhje ku dita e zgjedhjeve është ditë normale me gjërat vogla që trumbetohet dhe bëhet grugule e madhe për shkak të mbulimit të të mërshë mediatik 24 orë, 24 orë, për themi maraton nga gjitha televizionet, gjë që nuk ndodhë në botë. Por është i ditë normale me problematika të pa përfitë që mendoj unë. Kjo se do flasim për integritetin e zgjedhjeve, do duhet të hyjmë në gjëra më të rëndësishme, tek ajo që ndodh para ditës votimit, tek ajo që ndodh me mënyrën si përdoret administrata, si përdoret krimi organizuar apo si përdoren entitetet të tjera të caktuara të këtij vendi në funksion të deformimit të rezultatit zgjedhor. Por dita e zgjedhjeve sot më ishte një ditë normale, e qetë, pa si lloj ja fitim se si është atmosfera në këtë momente në bashkinë e Kamzës ku kandidati i Partisë Socialiste Rakip Suli përshëndet simpatizantët dhe antarët e Partisë Socialiste, banorët e Kamzës, të cilët e kanë mbështetur në këtë fushat dhe në këtë proces elektoral. Me sa duket ai ka shpallur fitoren sipas tij, ende pa dal rezultati zyrtar i Komisionit Qendror Zgjedhjeve. Çka? Un e kuptoj që politikanët do shpallin fitore edhe kur nuk dihet fare çfarë do ndodhi. Unë mendoj se opozita nuk do marrë sa çdo të kërnisi, do marrë më shumë. Shpresoj të marrë më shumë dhe presi të marrë më shumë. Opozita do marrë më shumë se 11 bashki thoni. Po unë mendoj, unë shpresoj që të marrë më shumë dhe dëshoj të marrë më shumë se aq. Unë besoj që sot shqiptarët kanë dalë i masaktuar në zgjedhje edhe për të treguar qeverisë që ajo është
e korruptuare, është një gjendje të rëndë, meriton një ndëshkim, meriton t'ia llogari, pra presi rezultat më të mirë sa ai që thot zoti Rama. Nuk e pëlqej këtë edhe unë, padyshim nuk e pëlqej këtë zhurmën e madhe të kandidatëve që fituan, domethënë është në natyrën e vendeve jo demokratike ku shpallen fitore të tilla, është në natyrën e kandidatëve që nuk e njohin mirë demokracinë. Unë nuk e kuptoj pse duhet të festohet kaq shumë kur nuk ka asnjë gjë se mund të festohet, kur ka një lloj trendi, ka një lloj pritshmërie nga rezultatet paraprake, por nuk kemi as rezultat paraprak. Gjitha kutitë e votimit janë ende në proces protokollimi. Akoma as kutia nuk është dërguar në ZAZ. Vora apo Kamza apo Elbasani që kanë votim elektronik? Ose kanë këtë lloj pritshmërie për shkak të, le të themi, exit poll-ove që i bëjnë vetë ata. I mund ta kenë për shkak të blerës votave. Se nuk ka shpjegim tjetër. Vetëm nëse ata e kanë blerë në mënyrë aq të organizuar dhe të sistematizuar sa që nuk ka burr nënë që mund ta prish atë gjë që kanë bërë ata, po nuk shoh arsye të tjera. Patyshim që ka një pritshmëri për të socialiste, nga vetë socialistët që mund fitojnë qartë, por mund unë mendoj që mund të ketë rezultat tjetër. Si do ta përktheni juve pjesëmarrjen në zgjedhje që të paktën deri në këtë momente vlerësohet nga të gjithë që është më ulët se sa ajo që pritej? Po, pjesëmarrja në zgjedhje është më ulët për shkak të motivit të vogël të qytetarëve për të shpresuar që partit e mëdha apo subjektet e mëdha në garë apo kandidatët që janë në garë si pajisues të subjektëve të mëdha mund të prodhojnë diçka të mirë apo diçka të re apo diçka ndryshe apo diçka që mund ta ndryshojë këtë gjendje. Pra, është shpresa e vogël e njerëzve kanë dalë, po themi votuesit e bindur të palëve. Duket që një pjesë e mirë e shoqërisë, ajo që është jo militante, jo partijake, që nuk është lidhur drejt për drejt me partitë, nuk ka dalë në zgjedhje ose ka refuzuar dalë në zgjedhje. Këtë them, por edhe mëna se që ka dalë nuk presë të rezultatet që thotë zoti Rama ku diu mbi 50 me 0 deri në 10. Pra, si diçka tjetër. Megjithatë duhet pranuar fitim që në këto zgjedhje opozita doli e përçar dhe kjo ishte domethënë paraprakisht ishte e pritshme që opozita do marrë rezultat. Do të merrte rezultat duke qenë e përçar dhe i unifikuar. Qoftë opozita do marrë rezultat, atëherë kjo do të ishte një dështim i llahtarshëm dhe i tmerrshëm i opozitës. Opozita duhet më lonte kokën me ku diun me ne çarçaf edhe fillonte të bënte një reflektim të mersisht të thellë për atë që ka ndodhur. Po unë shpresoj që të ketë rezultat tjetër. Po a mund të jenë këto zgjedhje edhe një sinjal, le të themi se si për Partinë Socialiste të zotit Rama, e cila që nga 2013 është në pushtet në një farë mënyrë edhe zoti Rama duhet ta lexojë mirë këtë lloj qasje të elektoratit, edhe pse kemi zgjedhje lokale apo jo. Shikoj zoti Rama, po të shohim edhe fushatën, e kupton që është një gjendje shumë vështirë nga i pamja e besueshmërisë publike dhe e përqyshmërisë publike të elektoratit dhe ai ka bërë një fushatë totalisht denigruese ndaj kundërshtarit dhe nuk ka thënë asgjë për çfarë ai është, çfarë kandidatët janë, çfarë Partia Socialiste është, çfarë ka arritur ajo, çfarë do të arrijë ajo, çfarë është ajo e më radhë me radhë, por ka bërë një fushatë totalisht negative, sikur në herën fakt sepse zonisht sa duket, më fal, më sa duket i paska funksionuar. Po shiko, mund të ketë funksionuar teknikat elektorale apo taktikat e sektorit elektoral zgjidhën në mënyrë që të funksionojnë. Megjithatë nuk e dim, do të presim rezultatin në Lande. Unë nuk mendoj si Ergysi apo si Zoti Rama që po flas të paktën deri në zgjedhjet e kaluara, kjo taktikë ka funksionuar. Po zgjedhjet janë mirë. Shpresoj të ketë rezultat më të mirë të opozitës nga thotë Zoti Rama. Ergys, ti mendon që taktikat elektorale të Zotit Rama do të funksionojë tek Sarava? Nuk e shoh nëse Rama do të fitojë ai sa thotë. Nuk e shoh këtë për shkak të taktikave të elektorale. E shoh këtë për shkak të katastrofës ku opozita ka zhytur veten e vet. Do thënë fuqia dhe ajo çfarë bën Ramën fitues nuk është Rama, është kundërshtari i tij. Pra Rama thjesht po garon pa kundërshtar, nuk është se dhe prandaj them që është cinike dhe është pa sens që të gëzosh kur fiton pa kundërshtar. Domethënë dhe madje për të thënë këtë, edhe kjo gjua themi pra fushata negative që ka bërë zoti Rama duke mbështetur gjithë themi gjuhën e tij tek karikaturimi i kundërshtarit është në fakt nga të dyja krahat sepse edhe opozita nuk ka bërë gjë tjetër vetëm se ka sulmuar zotin Rama, pra domethënë në të dyja palë flas për pjesën e zotit Berisha sepse nga ana tjetër kemi opozitën zyrtare e cila flet për një gjë tjetër që ka të bëjë me trekënçe Bermudës dhe të tjerë, pra flet për sistemin politik më shumë se sa konkretisht për ta. Të dyja pra palët, vetëm këtë bëjë, sepse në fakt të dyja, mendoj unë, janë aset për njëra tjetërën.
Zoti Berisha qëndron politik vetëm sepse me ident paktën, vetëm legjitimim që ai bën vetes është sepse Rama është i keq. Rama qëndron politik sepse Berisha është i keq. Dhe në këtë lloj tangoje, të dyja palët kanë nevojë për njëri tjetrin, të dyja palët mbajnë njëri tjetrin, njëra e mban veten në qeveri, tjetra mban veten në opozitë sepse kanë nevojë të qëndrojë në opozitë sepse rrezikohet me largim nga opozita, eliminim nga opozita. Kjo mendoj unë është problem dhe ky është paradoksi ku jemi zhytur dhe Rama pastaj. Ky është paradoksi ju. Ky është një debat në fakt më i gjerë se kaq, për arsye sepse dhe ata që sot pretendojnë që po denoncojnë trekëndshën e Bermudeve kanë qenë pjesë e sistemit dhe janë aktualisht edhe direkt ose indirekt, kështu që ky është një debat kanë nevojë për shtjellim më të gjerë. Kanë nevojë për shtjellim më të gjerë, megjithatë një nga bashkitë e cila është pretenduar nga pyetja ime është a ka ndonjë shans mos të jesh pjesë e sistemit, sepse i bie mos ke shumë fare, domethënë. Kështu që nëse do ketë një ndryshim, ky sistem do bjerë nga brenda sepse s'ka nga dhe me një ndim nga jashtë nga amerikanët, po nuk mund të importojmë politikan nga Marsi apo nga Amerika. Njerëzit tanë do ta bëjnë gjithçka nëse duhet ta bëjnë. Në Lezhë është kolegu Joy Malsia, i cili në fakt do të flasë për mbylljen e procesit atje. Kujtoj që Lezhë ka qenë dhe përbën një nga pritshmërit më të mëdha të koalicionit Bashkë Fitojmë, për shkak të kandidatit që kanë zgjedhur dhe për shkak se ti nuk ka patur, le të themi, një kandidat tjetër nga Partia Demokratike Zyrtare. Joy, nëse më dëgjon, mund të më thuash si është mbyllur atje procesi i votimit dhe çfarë po ndodh? Landi, mirëmbrëma dhe dy të ftuarve në studio. Jemi në fakt në ZAZ numër 12, një nga dy ZAZ që ka Lezhë, këtu po bëhet në fakt grumbullimi kutive dhe materialeve tjera zgjedhore për shkak të procedurave standarde nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, siç e shihni dhe pas shpinës time është krijuar një rramë. Fakt procesi i mbylljes së votimit ka qenë përgjithsisht i qetë, nuk ka zhvënë re radhë e gjatë, po themi, në disa prej qendrave të votimit, gjë që nuk ka sjell vonesa sipas parashikimit standard që bën KQZ-ja, do të jetë ora 11:00 idealisht si orari më i mundshëm për që në gati për nisjen e procesit numërimit, por që do të mbetemi në kontakt të vazhdueshëm me zhvillimet në teren për të parë se kur do të nisë më konkretisht. Sa i takon ecurisë së ditës sotme, përveç deklaratave të njëpasqyeshme nga të dy kandidatët që garojnë për bashkinë e Lezhës, ku vërejt një sjellje jo e zakonit për një ditë votimi, por asgjë jashtë normale, se gjithë dita ka shkuar pa incidente dhe shpresojmë që në këtë mënyrë të vijë edhe procesi numërimit të votave. Për shkak se ka një perceptim për një gardë të ngushtë dhe të fortë në bashkinë e Lezhës, duhet parë nëse do të ketë problematika në procesin e numërimit, pasi në gardë të forta është e zakonit edhe ndoshta një sjellje jo dhe aq po të profesionale. Megjithatë, mos ta paragjykojmë për keq, të presim dhe të shohim. Për pjesëmarrjen në votime mund të themi diçka? Pjesëmarrja të paktën nga përditësimi i fundit i KQZ-s, duhet thënë që duhet parë edhe se si do ta trajtojë përfundimisht KQZ-ja pjesëmarrjen votime për shkak të problematikave në identifikimin elektronik, zotri. Do duhet ndjes Landi se ndodhin këto në transmetim live. Do duhet shihet, megjithatë përditësimi i fundit fliste për diçka rreth 39% pjesëmarrje dhe sikur se është folur për gjitha bashkitë në gjitha qarqet e vendit, klasifikohet si një pjesëmarrje relativisht jo e kënaqshme. Relativisht e ulët, mirë Joy, faleminderit për këtë raportim të drejtë për drejtë që bëre nga Lezhë, është një nga bashkitë pra ku pritet një gare fort mes kandidatit të koalicionit Bashk Fitojmë dhe kandidatit të Partisë Socialiste që kërkon të marrë një mandat pasues, zoti Ndreu. Ndërkohë do të kemi edhe një dalje pas gjithë ditës së sotme, një dalje, një konferencë për shtyp nga Enkeleda Alibeja, i cili është kryetar në detyrë i Partisë Demokratike. Ndërsa presim zotin Alibeja, zekthi, gjatë gjithë artikulimit politik të zotit Alibeja, kemi patur një betejë shumë të fortë politike të tij ndaj asaj që quhet trekëndshje, që përmendi Ergysi pak më parë, ndaj zotit Berisha, ndaj zotit Rama, ndaj zotit Meta. Përse ai zgjodhi të bënte këtë lloj betejë? Duke patur parasysh që ai praktikisht ai ka qenë zyrtar shumë i lartë i antikorrupsionit në qeverinë Berisha, ka qenë ministër në qeverinë e zotit Berisha, ka qenë deputet, ka qenë drejtues i lartë politik, ka qenë drejtues i lartë në forumet drejtuese të Partisë Demokratike, pra praktikisht ka jetuar me berishizmin, ka përfaqësuar berishizmin në një far moment dhe tani domethënë del dhe kthehet dhe thotë që gjithçka pra berishizmi është ajo që duhet larguar etj. Dua të them domethënë pse zgjodhi këtë lloj retorike, donte të fitonte ai
fix njerëzit cilët ishin anti-Berish në elektorat? Në radhë parë do të thënë që kjo nuk është retorike, zgjedhur tani në fushatë, është një gjë që ka minimumi një vit e gjysë, dy vjet që ndodh brenda Partisë Demokratike. Pra ka qenë zoti Basha që ka artikuluar, janë vendimet e kuvendit të dhjetorit të 2021-it, dhe është një gjuhë në vijimësi e të gjithë po themi kryesis dhe e drejtuar për demokratike zotit Bardhi dhe të tjerëve me radhë kanë patur këtë lloj gjuhe. Zoti Libej në fushat, por jo përpara shpalljes së ngrata nga SBA. Po patjetër. Pra patjetër, por mas shpalljes së ngrata aty nisi një konflikt, nisi një luftë. Pra ngrata prodhoi konflikt, nuk është se ngrata u zgjidh në mënyrë paqësore. Po zgjidh në mënyrë paqësore, ndoshta do kishte një opozitë të unifikuar, të bashkuar dhe opozita dhe sot alternativë dhe do ta kishte dërmu sot në këtë zgjedhje. Do të ishte më sinqert sikur kjo të bëhej për sa i përket pjesës orientimit euroatlantik PD-s. Po, tani kjo nuk është, bërë dhe kjo është zoti Zili. Kjo nuk është bërë për shkak të dobësisë së Partisë Demokratike. Partia Demokratike ka jetuar, ka bashkëtuar me këto fenomene, me këto problematika prej kohësh, siç jeton dhe bashkëton politika shqiptare dhe siç jeton dhe bashkëton në mënyrë esenciale krimin shqiptar me krimin organizuar dhe me biznesin klientelist. Pra zoti Libej është po themi duke ndjekur një gjë që ka vijimsi një vit e gjysë, dy vjet, e ka thelluar në këtë fushatë lloj gjuhë sepse beson ai dhe beson kryesia e Partisë Demokratike dhe Partia Demokratike interesi që sistemi politik shqiptar ka psuar një kalbzim gradual derisa ka rritur në një pikë fundore që nuk mund të bëjmë asgjë, vetëm se mund të bëjë dëm, dhe ky sistem politik shqiptar kontrollohet nga politikanët kryesorë që kanë 32 vite që e dominojnë këtë sistem politik shqiptar, kështu që Partia Demokratike mendon se Partia Demokratike një djalë serioze, konservatore, me ngjyra të caktuara mund ta zgjidhë. Mund ta bëj, ja të dëgjojmë Alibejan se çfarë thotë zoti Alibejaj për këto zgjedhje. Ta dëgjojmë. Kryetar bashkie që ndërmorën sfidën për të përfaqësuar të djathtën e vërtetë. Ata djem, burra, gra e vajza që u rreshtuan në anën e durt të historisë duke përfaqësuar logon dhe vlerat e Partisë Demokratike edhe në galën për këshillat bashkiake. Faleminderit pafundësisht për ju që përball gjithë politikës vjetër në pushtet apo jo, oligarkëve, krimit organizuar që i mbështet, qëndruat dhe i dhatë shpresë Partisë Demokratike, demokratëve e madje gjithë shqiptarëve. Në këtë betejë kundër të gjithëve, Partia Demokratike tregoi dhe njëherë se është padyshim e vetmja vlerë alternativë qeverisë për të nesërmen e Shqipërisë. Padyshim, vlerësimi më njëjë për të gjithë komisionerët e Partisë Demokratike në qendrat e votimit të 61 bashkive të vendit, të cilët menaxhuan në mënyrë perfekte një proces jo të lehtë për shkak të presioneve dhe parregullsive të shumta që shoqëruan votimin. Gjithashtu, inkurajojmë të gjithë anëtarët e grupeve të numërimit në misionin që ata kanë në orët në vijim për të numëruar në mënyrë korrekte çdo vot të hedhur në kuti. Ai është vullneti i çdo shqiptari dhe duhet respektuar deri në fund. Vota e shqiptarëve është në dorën e tyre dhe misioni për garantimin e saj është më shumë se sa i shenjtë. I kujtoj të gjithë atyre që mendojnë apo do të provojnë të prekin votën e shqiptarëve se çdo përpjekje për tjetërsinë të votës është një vepër e rënd penale. Si e tillë dënohet nga ligji, nga ligji zëdhor dhe nga kodi penal. Ndaj Partia Demokratike është e bindur se e ardhmja do të jetë më e mirë. Shqiptarët do të ndahen përfundimisht me politikën e vjetër, duke i dhënë po frymarrje Shqipërisë në rrugën drejt bashkimit evropian. Faleminderit. Kjo ishte deklarata Enke Leda Libejajt, kryetare në detyrë i Partisë Demokratike. Zekthi, Partia Demokratike thot zoti Libejaj do ta ndaj gjithmonë një herë e mirë pra Shqipërinë nga e kaluara, nga politika e saj. Mos duket pak si një ëndër e paralizuar kjo? Nuk është i pari as i fundi që e thot kjo ëndër mund mos realizohet, mund të mos realizohet kurrë, por duhet mbajt gjallë. Është e vetmja ëndër që duhet mbajt gjallë në fakt për të patur një Shqipëri që ka një sistem ku sundon ligji më drejt se sa sot dhe ka një sistem ku njerëzit mund të jetojnë me dhjersën e vet më mirë sa sot. Pra zoti Libej mendoi unë është duke thënë gjën e durë dhe gjën e drejtë, shqyu që po e thot, shqyu që ka një politikan dhe ka një forcë politike Shqipëria që arrin ta shenjojë eksaktësisht cila është
smundja kryesore, serioze, që e ka, po themi, dergjur, kaq keq. Ai mund të thotë gjën e drejtë, megjithatë publiku pyet kush e thot. Çfarë background ka ai që e thot? E thot dikush që nuk ka as akuzë për korrupsion. Ja ta them cilë thot. Meqë e bëre këtë pyetje, e thot dikush që as parë as fundit. E thot dikush që ka qenë ministri i drejtësisë për rreth 1 vit e kusur dhe nuk ka as akuzë për asnjë lloj korrupsioni. Ka qenë nuk flas vetëm për Zot Ali Bey, po flas për atë që përfaqëson Zot Ali Bey. Po ai përfaqëson këtë gjë. Para profesion, e profesion me dinjitetin e vet, po edhe unë me sa diu njerëz janë rreth ti. Nuk janë njerëz që kanë akuzë për korrupsion, askush. As zoti Bardhi nuk mund të thoshë kanë akuzë për korrupsion, as po themi ku diun, zoti Koduzi apo as zonja Pampuri, zoti Çollaku, ku diun. Pra askush prej tyre nuk ka ndonjë akuzë që ka bërë korrupsion në këto vite në përgjithësi për këtë gjendje që është Shqipëria. Por më tepër që kjo forcë politike nuk është thjesht 1 2 3 apo 4 individ, është një korrent i gjerë në Partinë Demokratike, është Partia Demokratike e Shqipërisë, në fakt. Kjo është Zekfi, çfarë duhet ndodhi me Partinë Demokratike në qoftë se ajo dështon të marrë qoftë edhe një bashki në ato bashki ku ka kandiduar në këtë zonë? Shikoj, e para punës Partia Demokratike e Shqipërisë ka kandiduar në më pak se 15% bashkive të Shqipërisë dhe ka kandiduar vetëm në një bashki të madhe, si bashkia e Ballakastrës. E Tiranës. Po, Ballakastri është bashki e vogël. Bashkia e Ballakastrit, bashkia e Partisë Demokratike shpreson ta fitoj. Pra Partia Demokratike ka kandiduar në shumë pak bashki. Mos kishin pritshmëri për të fituar Tiranën. Jo. Ka kandiduar në një bashki të madhe në rreth 13 bashki të vogla, 12-13, në mënyrë simbolike në fakt, sepse e kanë kërkuar degët në ato bashki, por ka patur një debat shumë themelor me ndërprerjen politike nëse do duhet apo jo të kandidojmë, në mënyrë që të mos e dëmtojmë vullnetin popullor për të goditur qeverinë e Ramës, sepse kjo qeveri meriton të goditet në nga çdo lloj mënyre dhe me çdo mjet politik demokratik, sepse ka çuar Shqipërinë një zgrip humnere. Po përse kandidojnë pra, Tirana atëherë? Sepse Tirana është qytet me 1 milion banor, Tirana ka mira student, gimnazist, mësues, gazetar, mjek, dhe Tirana dëshmon me sondazhe që rreth 50% e saj nuk e pranojnë politikën e vjetër. Për këtë arsye Partia Demokratike do të provojë në Tiranë, të jepte një mundësi këtyre 50% njerëzve që nuk e duan politikën e vjetër, që të mund të dalin, sa mund dalin. Ju për të rinj, por zyrtarisht 16597 të rinj, pra bëhet fjalë për 18 vjeçar, kanë votuar për herë të parë nga 107.000, mos gaboj se ishte numri, të mos flas një shifër të gabuar, pra shumë pak pjesëmarrja e atyre që votën për herë të parë në këto votime. Nuk e di është korrekt, mund mos jeta që korrekt, edhe mund të un di këtë gjë. Zyrtarësh ishte 16597 sapo e tha. Mund të jetë, nuk e di, mund të jetë. Shikoj, është pjesë e abstenimit të përgjithshëm. Fakti që ka marrë pjesë rreth 30% 35% apo 36% apo edhe 40% po të ketë marrë pjesë, sepse pjesëmarrja në Shqipëri ka qenë në masën 51-52% në vitet e kaluara, që do thotë ishte pjesëmarrja në gjykimin tim shumë e lartë, sepse rreth 30% e popullsisë shqiptare nuk është në Shqipëri. Pra fakti që kanë marrë pjesë rreth 35-40%. Kjo është një llogari që duhet bërë në fund fare, në fakt, ke të drejtë. Padyshim. Pra kanë marrë pjesë gati 20% më pak se kanë marrë pjesë në zgjedhjet e kaluara. Do thotë abstenimi në bazë ku do ndodhi? Do ndodhet tek të rinjtë. Sepse nëse ka një kategori që është më e ndjeshme, që është po themi më idealiste, që ëndron më shumë, që është më indiferente kur nuk ka gjë për të thënë, është rinia, kështu që është logjike. Pra, Partia Demokratike edhe kësaj kategorie i drejtohet dhe ka parë që ata kanë refuzuar sistemin në formulë duke mos shkuar në zgjedhje. Po çfarë duhet ndodhi me PD-n pra? Do ndodhin këto gjëra. Sepse PD-ja është ekuacioni i cili shikoj se çfarë do ndodhë përgjigje si me zotin Berisha, si me zotin Elbeja në krahun. I dashur Zili, ai sa diun të paktën. Se çfarë do ndodhë në PD-n këtë gjë di zoti, po PD-ja synon të bëj zgjedhje për kryetarin e ri të saj, sepse kryetari i saj ka dhënë ndërhyrjen para një viti gjysmë dy, edhe kryetari Enkrit Elbej është kryetar në detyrë i pasdhjetur nga Forumi i Partisë Demokratike, nga Antrasia do ketë zgjedhje, do garohet në mënyrë të lirë demokratike, edhe do ketë 1 2 3 5 që nuk u disa kandidat do kenë, janë të ftuar dhe këtë ka bërë kryesia e Partisë Demokratike jo unë, cilë do njerëz patjetër edhe zoti Basha edhe një profesor shqiptar në Munich, edhe një profesor shqiptar në Londër, edhe një inxhinier shqiptar në Sydney mund të vi, edhe një biznesmen shqiptar në Texas mund të vi, të garoj për Partinë Demokratike, brenda vlerë për Demokratike për ta ndryshuar këtë gjë edhe këtë Shqipëri. Po do ketë proces plotësisht hapur për këtë gjë. Kjo është e vetmja mundësi që ka Shqipëria për të prodhuar një mundësi që të qeverisë më mirë. Nuk ka tjetër. Ka ndonjë rrugë tjetër, pra ka ndonjë gjë tjetër që duhet bëj Partia Demokratike Zyrtare mërtiri në momentin që do dalë rezultati dhe nëse gjithmonë të paktën sekondë janë pritshmërit, nuk është se ka ndonjë le të themi atmosferë fitore në kampin e Ali Bejajt. Mendoj që
Atmosfera fitore s'ka fare në kampin e opozitës. Pavarësisht se gjithë kampi. Fal, kampi Lebeja nuk ka hyrë në zgjedhje për të fituar as i bashki, pra nuk ka që synimi jon i zotë Lebeja të marrë bashki. Synimi i zotë Lebeja ka që të përfaqësohet në ca pak bashki sepse degët e kanë kërkuar dhe janë dy bashki, tre bashki si Dimali apo Mallakasa ku kandidatët e Partisë Demokratike janë shumë të fortë sa kandidatët dyja palëve. Por Partia Demokratike ka hyrë në këtë garë për të marrë vota të qëndësishme për Këshillin Bashkiak, për të dëshmuar që ne jemi gjallë, që është gjallë, që është e mundur të rritet të bëhet më e madhe dhe të drejtojë Shqipërinë nesër. Por nuk ka hyrë për një lloj kështu qartësie, besoj të jo për të fituar zgjedhjet. Zgjedhjet Partia Demokratike ka shpresuar që Foltorja dhe LSI-ja, të cilat ne konsiderojmë opozit, parasisht se çfarë janë ato, ato janë opozitgjës, janë fort, parasisht sa të kia apo sa të mira janë, kemi lënë që ato të përballen zotin Rama në mënyrë që të mos jemi pengesë dhe mos bëhen demokratët një objekt there mes vedi. Kam një njoftim të fundit, në mos gaboj, po dalin rezultate, thot tani, kolega jonë Ingrida Mema nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, nuk e di nëse do dalin në këto momente, apo pak më vonë, me gjitha të besoj nga momenti në moment, zotit Cilibashi pritet të ketë një dalje për të treguar pra rezultatet. Do ta kemi për pak minuta. Shpresojmë që zoti Cilibashi këtë radhë të shpallë fituesin në tre bashkitë e vendit, në Elbasan, në Kamës dhe në Vor, atje ku ka patur votim dhe numërim elektronik. Pra Mërtiri Zeksi thotë që Partia Demokratike nuk hyri në këtë zgjedhje për të fituar, por për të dëshmuar që është aty që po lufton që nesër të jetë forca fituese, domethënë dhe drejtuese e Shqipërisë. Megjithatë, a duhet shtuar ke kjo pikë, një pyetje që vlen për të dy në fakt, edhe leximi i votës së qytetarëve, sepse nëse qytetarët votojnë në shumicë kampin e zotit Berisha, pra koalicionin bashk fitojnë. A është ky, le të themi, një mesazh i dërguar te palës tjetër që ju nuk keni në rrugën e dur? Po, un personalisht apo duhet të përfillo fare këto? Un e perceptoj pak të në kandidimin, më thëmë, për te arsye pse ka hyrë ajo, u mendoj që Partia Demokratike duhet të hynë dojë mos në zgjedhje, për dhe madje për mua ka për gabim që s'ka hyrë me kandidat në 61 bashkit. Bashkit. Për shkak se ka një vot të madhe, më ndoj unë, njerës është të paknaqur me sistemin politik dhe paknaqur me të dyja palet. Dhe kjo vot, pra, kjo kategori e madhe, më ndoj unë, që nuk është e vogël, duhet përfaqësuar, i duhet dhe një alternativë. E përdorin apo se përdorin këtë alternativë, kjo është çështje e zgjedhjes, por kjo alternativë i duhet dhënë dhe për mua fakti që s'ka hyrë në disa zona për mua është gabim sepse i ka lënë të papërfaqësuar. Të paktën i kanë dhënë përfaqësim në Qytet Bashkiak, por do shikojmë Tiranën e Ergjës për shembull. Tani ku është ideja e zemrës së Shqipërisë dhe numri më i madh i votës? Ideja mendoj unë që kjo do t'i shërbente Ramës, për mua nuk vlen sepse Rama gjithsesi do të fitojë këto. Dhe në një plan afatgjat vërtet ti u përpo që bërë një betejë me Ramën, të cilën e humbe, por nga ana tjetër humbe opozitën. Kështu që në këtë drejtim unë mendoj që duhet të kandidosh me të tëra. Por mbi të gjitha unë mendoj këtë që sido që të jetë çështja në këtë zgjedhje Berisha do është faqur si e vetmi opozitë dhe si e vetmi alternativë përballë Ramës. Kjo edhe për shkak të mediave që kanë favore, ku diun 1001 aleancës politike që kanë me media etj. Por në thelb ajo çfarë duhet shtruar për opozitën nuk është kush mori çfarë në këto zgjedhje. Puna është kush ka një të ardhmë në opozitën shqiptare. Nëse njerëzit mendojnë që Berisha mund të jetë e ardhmja, un nuk e mendoj dot kurse si këtë. Atëherë sigurisht le ta provojmë le ta japim asaj. Por un mendoj që zoti Berisha nuk mund të ketë një të ardhmë, nuk mund të jetë kurse si ardhmja. Dhe për faktin ka 30 vite që është arsyeja pse po zoti Berisha sipas jush mund mos jetë e ardhmja e opozitës, por a është shumica nëse voton atë? Flasë popullit opozitar. Problemi për mua pse ju e shbëni atë votë që është pro këtij grupimi dhe thoni që vlen më shumë vota që mbështet edhe në pakisë. Kjo varet tjetër. Shiko, kjo varet nga si dhe sa do jetë shumica. Këtë duhet të parë njerëz nga ju. Pse e shbëni votën një sekond, që mbështet zoti Berisha e parë në aleancë me zotin Meta. Po do të thonë jo të gjithë votat janë të zotit Berisha. E parë, e dyta, shumë vota i ka marrë sepse njerëzit jo se duan Berishën, po duan të ndërprerë Ergjys, zoti Cilibashi po shpall fituesit. Po. Në këto momente që presim zotin Cilibashi, zoti Zekthi do të largohet nga ne, kështu që le të ndjekim zotin Cilibashi. Zekthi, faleminderit për bisedën bashkë.
Atëherë kemi një të dhënë, Gledian Latja, zyrtare nga Elbasani, është shpallur fitues me 55.03%, përkatësisht 24.823 vota. Është ky informacioni më i fundit që vjen nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, edhe pse zoti Celibashi nuk ka filluar ende të flasë. Në bashkinë e Vorës fitues është Blerim Shera me 74.28% të votave ose 8.125 vota dhe në bashkinë e Kamzës është Rakip Suli i cili ka marrë 60.65% të votave ose 23.657 vota. Pra, është konfirmuar fitoria e thellë e pastër e Partisë Socialiste në tre bashkitë ku sot ka patur votim dhe numërim elektronik. Kjo është pra e reja e fundit që vjen nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Kolegja Greta Mema na jep këto të dhëna, të cilat pak minuta më vonë do t'i bëjë të ditura edhe vetë zoti Celibashi, Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve. Bie në sy një fitore e thellë në të treja bashkitë, por sidomos në bashkinë e Kamzës, në Mosgaboj, jo, në bashkinë e Vorës, ku ishte 74.28%. Pra 8.125 vota ka marrë kandidati i Partisë Socialiste Blerim Shera. Është një rezultat i cili dëshmon e përsin e dukshme të kandidatve socialist në zgjedhjet vendore të 23 të 14 majt në këto tre bashki ku ka qënë ky pra proces votimi dhe numërimi elektronik. Zotë Celibashi po fletë. Edhe në përmjet aplikacionit KQZ, dhe kjo jo vetëm për tre bashkit ku është votuar elektronikisht në Vorë, Elbasan, dhe në Kamës, por për të gjitha bashkit e tjera. Krahas rezultateve për kryetar të bashkisë, kemi dhe rezultatet për rezultatin për këshilltarët që kanë marrë mandat në secilën prej këtyre tre bashkive. Nuk mendoj që kam shumë se kaq për të thënë, nëse ndonjëri për ju shkon ndonjë pyetje, është i ndërpritur. Jo, këto janë? Jo, keni të dhënë mbi numrin e qendrave votimi të cilat kanë raportuar deri tani. Jo, pjesa tjetër e qendrave votimi që mungon është në proces verifikimi të tre fish, katër fish për të mos patur asnjë problem në lidhje me saksinë të dhënave. Dhe për më tepër, lidhet një pjesë e tyre me mungesën e transmitimit direkt nga qendrat e votimit. Kemi ndërtuar një sistem tjetër alternativ për ato qendra votimi të cilat nuk janë të mbuluara me telefoni celulare dhe jemi duke e kalkuluar të gjithë informacionin e marrë. Po, edhe jo, nuk është rezultati si pas Vora, është 36 qendra votimi nga 24 në total, të cilat janë të verifikuara këto qendra votimi, edhe rezultatet për këshill. Gjithsesi ai informacion update është dhe Elbasani. Duhet ta shofëm në sistem dhe një tani. Një soj si u, informacioni është një loj transmitohet tani për të gjithë. Elbasani e 150 qendra votimi nga 224. Dhe ky informacion është edhe për votimin për këshillin bashkiak. Mirë, faleminderit.
Ka një pauzë tani në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, nuk e di nëse zoti Cilibashi pret të dhëna të tjera për të bërë të ditur publikut edhe detaje, pra flas për përqindjen që kanë marrë partitë në këshillat bashkiake pas emrave të kandidatëve fitues në Elbasan, në Kamës dhe në Vor. Ai përmendi pak më parë që janë pra të dhënat, megjithatë presim që ti mësojmë se si prezentohen forcat politike në këshillat bashkiake, në parlamentet e qyteteve. Mërtiri Elbasan, Kamës, Vor 55, 60, 74%. Kush ja ka dhënë këtë fitore Partisë Socialiste? Merita e kandidatëve, përçarja e opozitës, suporti politik i fuqishëm i zotit Rama, mënyra se si e organizuan fushatën. Unë e thashe pak më parë, merita e vetme që ka kjo qeveri është gjendje ku ndodhet opozita për shkak Sali Berishës. Pra, këtë fitore ka dhënë Sali Berisha. Për mua, nuk e di se do të vlen të shifen dhe të tjera, se ndoshta shpresoj të mos jetë kjo gjendja në të gjithë zonat e tjera, por për mua ka një problem të madh që kjo qeveri, po të ishte për këtë qeveri do ta mbante çdo lloj opozite. Sa do të dobët të ishte këtë qeveri do ta mbante, sepse gjendja ku është zhytur kjo qeveri, aq më tepër me skandalet e fundit, me skandalin me Gonigal, me ministra që kanë hyrë në burg, me kudion, me raportet e ndërkombëtarëve që janë sikur më parë, çdo qeveri do kishë rënë përballë çdo kuj opozite. Fati vetëm që ka zoti Berisha është, më fal, zoti Rama, që ka zoti Berisha përballë, i cili është ndëshkuar më parë me 1 milion vota duke qenë në qeveri, duke qenë kryeministër, është rikthyer pasi e ka mbajt opozitën peng, duke e lëvizur nga mbrapa, nga pas kujtave. Dhe tashmë është dhe non grata dhe në kushtet të një përçarje të thellë, natyrisht që është një afrofe që i jepet kryeministrit. Kjo është gjendja dhe prandaj është kjo rezultat. Pra dhe mendoj që asnjë qeveri në kushtet kur zoti Rama nuk do të kishte arsye për fishekzare, për gëzime, për fest, sepse gjithçka e ka marrë për shkak të gjendjes ku ndodhet kundërshtari. Po të ishte për vetë zoti Rama, do mundej nga cilat do opozitë që do kishte përballë. Ky është konkluzioni yt, Mërtiri. Ndërkohë do ta mbyllim me një lidhje të shkurtër me Elbasanin për të parë atmosferën atje pas shpalljes së fitores së kandidatit socialist Gledian Latja, dhe këtu do ta mbyllim dhe transmetimin tonë. Megjithatë, në fillim me Erion në Zeqiraj, në Elbasan. Erion, ka filluar festa atje? Polandi janë duke u mbledhur njerëzit përballë stadionit Elbasan Arena, ku është organizuar vendoni për të festuar fitoria e kandidatit Partisë Socialiste Gledian Latja. Janë mbledhur një numër njerëzi të cilët po presin ose mbritur edhe kryetari, le të themi, konfirmuar i bashkisë, i cili ka fituar këtë radhë një garë të vërtetë, pasi në mandatin e tij të parë ishte një garë me zgjedhjen e vet, pasi nuk ishte kandidat përballë. Ndërkohë, ka pasur një koment nga kampi kundërshtar, nga zoti Boçi, në një koment lidhur me rezultatin. E ka pranuar rezultatin ai apo është heshtje në kampin opozitar? Nuk ka asnjë reagimi për momentin nga kampi opozitar. I vetmi reagim është njerëzve të cilët janë mbledhur pranë përpara sheshit të stadiumit Elbasan Arena, të cilët po festojnë me flamur të kombëtar. Gjithashtu po presin edhe kryetarin e konfirmuar në detyrë për të mbajtur një fjalim falënderimi për këtë fitore dhe për gjithë vështesit e Elbasanit. Pra, ka filluar muzika, festa në Elbasan. Mirë, Jon, faleminderit për këtë raportim që sollet drejt për së drejti nga qendra e qytetit të Elbasanit, një bashki e cila konfirmohet e fituar nga kandidati i Partisë Socialiste Gledian Latja, e cili merr një mandat të dytë për drejtimin 4 vjeçar të bashkisë së këtij qyteti. Ne këtu do ta përfundojmë këtë maraton, këtë pjesë të maratonës zgjedhore në Vision Plus. Ergys, faleminderit dhe do t'ja lëm radhën kolegëve Vera Borakaj dhe Albano Dushi, të cilët pak minuta më pas do të rinisin maratonën zgjedhore me të ftuarit e tyre. Faleminderit dhe mirë takofshim.